Mirë mbrëma, mirë mbrëma të gjithë. Është kënaqësi që ndodhem sot përballë jush. Do desha që të rrim edhe disa minuta apo disa çaste që thjesht nëse ka njerëz të tjerë të mblidhen edhe kështu fillojmë edhe një herë mirë. Mirë mbrëma dhe ju që jeni duke u futur. Mirë mbrëma të gjithë. Paqja e Zotit qoftë me ju të gjithë. Dhe kjo është përshëndetja që ne si të krishterë kemi apo duhet të kemi. Paqja e Zotit. Paqja e Zotit me frymën tuaj, me familja tuaja, kudo që ju ndodheni edhe për gjithë ata që sot futen rastësisht. Për gjithë ata që futen rregullisht, mirëmbrëma. Për gjithë ata që sot mendojnë se do të ketë diçka të re. Unë jam i kënaqur që ndodhem përballë jush, dua të prezantohem, edhe është era e parë që unë flas online përpara një kishe ose përpara një grupimi të krishterësh. Edhe jam lutur Zotit sot që të them fjalët e dura, edhe pse në zemrën time, në mendin time, besoj se janë dhe do të jenë këto gjëra. Besoj që dhe zemrat tuaja të jenë të përgatitura. Më quaj në Arjan, jam Arjan Kondakçiu, jam nga qyteti i Beratit. Jam një emigrant për momentin, edhe jam një, akoma një shtektar këtu në tokë. Vitet e mia të peligrimit, mund të thosha ose mund të quaja, janë në disa faza apo në tre etapa. Kam qenë lindur edhe rritur në qytetin e Beratit, ku në moshën 16 vjeçare, kam, ose më saktë kam qenë edhe pak më i ri, vinin disa misionar në qytetin e Beratit, edhe ishin të komësive dhe të shteteve të ndryshme. U bashkova me ta thjesht sepse desha që ti shoqëroja ose disa edhe ti mbroja nga fjalët apo nga sharjet e dikujt, siç mund të jenë të prezentshme edhe në ditët e sotshme. Edhe ajo çfarë më troqi tek ta njerëz ishte thjeshtësia. Edhe pse vinin turista apo të huaj në qytetin e Beratit, sidomos në lagjën time Kala, ata visheshin mirë, bukur, apo kishin tipare dhe karakteristika të ndryshme nga ne, nga veshjet tona, nga jeta jonë. Ndërsa këta misionarë ishin njerëz që ishin më të thjeshtë. Edhe ajo që mua më troqi në këta njerëz ishte thjeshtësia. Sot unë jam përgatitur, edhe dua të flas për kohën. Siç thash edhe më përpara, jam një njeri që e kam njohur Zotin kur kam qenë i ri, dhe për herë të parë në fëmirin time ka qenë gjyshja ime që më ka folur rreth lutjes Aty Ynë Që Je Në Qell, më pas e ka përforcuar edhe mamaja ime.
Si origin jam origin ortodokse dhe çfarë unë mendoja, besoja është që jeta që unë po bëja, qoftë në fëmijëri apo qoftë në rini, nuk ishte e keqe, ishte një jetë normale, por sot e kuptoj që ishte një jetë normale në thonjza, dhe jam i kënaqur që fillova të shoqërohesha me këta besimtar, edhe kam shumë kujtime të bukura nga misionar, nga besimtar të ndryshëm. Kisha ku unë stabilizova në ato vite ka qenë kisha Nxënësit e Jezusit në Berat, apo sot apo aktualisht Dishepujt e Jezusit Berat, edhe ka qenë një kohë ku jam rritur duke njohur fjallën e Zotit në mënyrë direkte, jam rritur në besim duke njohur fjallën e Zotit duke lexuar Biblën për ditë dhe regullisht, jam rritur edhe pse mora një kurs apo mu dha mundësia për të bërë një kurs apo një shkollë biblike që ishte apo që quhet edhe sot DTS, shkolla e përgatitjes së dishepujve, dikur ishte me qendër në Tiranë, kurse sot është në Durrës. Kam njohur shqiptar, kam njohur dhe tuaj që ja kanë dhënë zemrën Zotit, kam njohur dëshmi dhe situata që kur i shikoj, kur i dëgjoj apo kur i kam shikuar dhe dëgjuar dikur, kanë qenë vërtet dëshmi që të rënqethin mishin, apo nëse do të bëja pak shaka ta bëjnë mishin puçkuriza. Janë dëshmi që Zoti është akoma i gjallë, Zoti jo nuk është një Zot që u mbërthyen në kryq, edhe nuk rrinë në një varse, nuk rrinë në një kish, por Zoti jo është i gjallë, a jeshtë në qjellë edhe ndodhet midis nesh, midis jush. Kështu që do të desha të thosha çfarë është koha për ne, si një shqiptar, kemi një shprehje shumë të bukur, koha është flori. Për ata që sot kanë dëshirë të dëgjojnë këtë mesazh, është një lloj si një grup njerëzish që ndodhen përpara një filmi, përpara një emisioni, ku thuhet ky program shoqërohet me të rritur ose ky program është mbi këtë moshë. Unë sot desha të thosha që ky predikim është për të gjithë moshat, por pa tjetër për ata që janë në një moshë që kuptojnë, apo që din të lexojnë, të shkruajnë, është për një moshë që vërtet ka dëshirë, ka nevojë të njohë Zotin. Unë nuk do të arrit të lexoj të gjitha mesazhet, edhe ju nuk do të mërziteni nëse unë nuk do t'ju kthej përgjigje, se aktualisht jam futur nga telefoni i gruas, me leje të saj, sepse telefoni im nuk po punonte, ose nuk e di çfarë ka. Dhe do të dua që të gjithë së bashku të jemi të përqendruar tek mesazhi, tek fjala e Zotit. Ndërkohë gjatë mesazhit unë do të them edhe diçka nga dëshmia e jetës time, por kjo ishte thjesht sa një hyrje që njerëzit të përqendrohen. Si fillim unë jam mësuar dhe besoj edhe ju që kur dëgjoj një mesazh të lutem, edhe të lutemi së bashku. Merrni disa çaste me mua, mbyllini sytë, edhe unë do të lutem, ndërkohë edhe ju lutuni, edhe të gjithë së bashku, atë që do të kërkojmë, atë që do të dëgjojmë dhe atë që do të flasim, ta shoqërojmë me një amen, sepse Zoti edhe për sot ka dëshirë të flasë diçka. Qofshi të bekuar, ndërkohë po lutem. Perëndi i dashur, në emër të Jezu Krishtit, unë të them mirëmbrëma, dhe dua të falenderoj o Perëndi që kemi këtë mundësi të dëgjojmë fjalën tënde edhe nëpërmjet rrjeteve sociale. Të falenderojmë o Perëndi që je një Perëndi mrekullueshëm dhe ke treguar jetën dhe dashminë tënde Zot në jetën tona, dhe ke bërë Zot që jeta jonë të ndryshoj. Të falenderoj o Perëndi që fjala jote është e gjallë, është vepruese, dhe sot ka dëshirë të veprojë në jetën dhe në zemrat e personave të ndryshëm. Unë besoj o Perëndi që ne do të jemi në një mendje, në një zemër. Besoj o Perëndi që do të jemi të përkushtuar dhe besoj o Perëndi që nuk do të jemi thjesht persona që dëgjojnë. Qofshi bekuar o Perëndi dhe ne marrim fjalën tënde me falënderim dhe të themi qofshi bekuar dhe qëndro me frymën tënde, me prezencën tënde në mesin tonë. Në emër të Jezu Krishtit, ne të lutemi.
Amen. Ndoshta sot je një person që ke hapur këtë faqe për ta dëgjuar fjalën sepse e ndjek rregullisht, ndoshta je një person që ke dëgjuar që dikush apo një grup njerëzish flasin për Zotin dhe je thjesht një person kurioztar, çfarë do të thuhet, çfarë do të flitet, sepse informacione ka shumë nga njerëz të ndryshëm apo dhe ndoshta nga fe të ndryshme. Ndoshta je një person që sot ke dëshirë të rish edhe të dëgjosh diçka të re. Por unë po them që ky mesazh sot është për ty nëse je një plak, për ty nëse je një i rritur, për ty nëse je edhe një njeri që je i ri apo e re. Nuk e di në çfarë faze besimi ti je, nuk e di në çfarë faze rritje frymore apo shpirtërore, si ne themi të krishterët, ndodhesh. Por një gjë dua të them që shumë herë kur është thatësirë e madhe, bien mbas disa kohësh pika shiu, edhe toka apo ambienti përreth e thith direkt. Sepse toka është e thatë, ambienti është i thatë. Po kur fillon bie shi më shumë. Toka e thith, por jo më kaq shpejt si më parë. Kur fillon dhe bie një rebesh apo është i shoqëruar me turfan, atëre thahet edhe më me ngadal. Kështu që ka edhe lagështim shumë. Unë nuk e di sot gjendjen tënde frymore, por dua të them që nëse ka sot miq që më ndjekin nga Facebooku im, nëse më ndjekin për shkak se më kanë njohur dikur apo vazhdojnë të më njohin akoma, nëse ka njerëz sot që janë miq, kushurinj apo të afërm, të gjithë ju përshëndes me paqen e Zotit, edhe jam i kënaqur që sot morët nga koha juaj, ashtu si që unë dëshiroj që nga koha ime, nga koha që Zotim ka dhenë, të ndaj me të gjithë ju. Si do qofë që në situatat një jetë të tuaja, Zotit është një loj. Ai është alfa, ai është omega, ai është perëndia që ka qenë, është, do të jetë. Ai është një Zotë që do të vi një ditë. Thash që sot do të flas për kohën, edhe dua të them që në fillim do të lexojmë tek Veprat e Apostullëve, kapitulli 9, edhe kush ka një libër mund ta lexoj. Veprat e Apostullëve është një libër që ndodhet tek Dhjata e Re. Është një libër që është shkruar nga Luka ose Luka. Është një libër që ka qenë dikur i bashkangjitur me Ungjillin e Lukës dhe tregon veprën apo punën e apostullëve që është bërë në kishën e hershme, në kishën e dikurshme. Siç thash, do të lexoj ka Veprat e Apostullëve, kapitulli 9, vargu 15. Edhe thuhet: në fillim do desha të jepja një përmbledhje, edhe do përqendrohesha edhe tek vargu i parë, ose më sakt do të lexoj të gjitha vargjet. Kush nuk ka një bibël, le të jetë dëgjues, por është mirë që herë tjetër të ketë një bibël, nëse është i krishterë edhe e ndjek edhe ka biblën me vete. Nëse ti nuk ke një bibël, unë do desha që të ftoja që të gjeje një kishë lokale në qytetin, në rrethin, në shtetin ku ti je. Sot nuk është e pamundur të gjesh një bibël, sot mund të gjesh një bibël me apo pa pagesë, ndoshta edhe në biblioteka, më falni, në biblioteka shtetërore. Kështu që dikush sot mund ta shkarikojë dhe ka të shkarkuar edhe nga celulari. Kështu që bibla mund të gjendet në mënyra dhe forma të ndryshme. Do të lexoj nga kapitulli 9 i Veprave të Apostullëve dhe titulli është Kthimi i Saulit në rrugën për Damask. Ndërkaq, Sauli, duke shfryrë akoma kërcënime dhe kërdi kundër dishepujve të Zotit, shkoi te kryeprifti dhe kërkoi nga i letra për sinagogat e Damaskut me qëllim që po të gjente në një thar të udhës, burra o gra, të mund t'i sillte të lidhur në Jeruzalem. Por ndodhi që ndërsa po udhëtonte dhe po i afrohej Damaskut, befas rreth tij vetë tiu një dritë nga qielli. Dhe si urzua për tokë, dëgjoi një zë që i thoshte: Saul, Saul, përse më pëndjek?
Dhe i tha, kush je Zot? Dhe Zot i tha, unë jam Jezusi që ti e përndjek. Është rënd për ty të godasësh me shkelm kundër gjembave. Atëherë, ai duke u dridhur i terri dhe i trembur tha, Zot, çdo ti që të bëj unë. Dhe Zoti tha, çau dhe hyr në qytet dhe do të thuhet ç duhet të bësh. Dhe njerëzit që udhtonin me të ndaluan të habitur sepse dëgjonin tingullin e zerit, por nuk shikonin njeri. Pastaj Sauli u çua nga toka, por kur e çeli syt, nuk shihte as njeri. Atëherë e morën për dorë dhe e çuan në Damask. Dhe mbeti 3 ditë pa të parë, as engri as piu. Në Damask ishte një dishepull me emër Anania, të cilit Zoti i tha në vegim, Anania, dhe ai u përgjigj, ja ku jam, Zot. Dhe Zoti i tha, çau dhe shko në shtëpinë, më falni, shko në rrugën e quajtur e drejtë dhe kërko në shtëpinë e Judës një njeri nga tarsin me emër Saul, i cili po lutet. Ai ka parë një vegim, një njeri me emër Anania, duke hyrë dhe duke i venduar për t'ia kthyer dritën e syve. Atëherë Anania u përgjigj, o Zot, nga shumë veta kam dëgjuar këtë njeri se sa të kia u ka bërë shenjtorëve të tu në Jeruzalem. Dhe ai ka këtu një autorizim nga krerët e pritrinjeve për të burgosur të gjithë ata që thrasin emrin tënd. Por Zoti i tha, shko sepse ai është vegla që un kam zgjedhur për ta, sjell emrin tim përpara jo hebrejve, mbretërve dhe bijve të Izraelit, sepse un do të tregoj atij sa shumë i duhet të vuaj për emrin tim. Atëherë Anania shkoi dhe hyri në atë shtëpi dhe duke i venduar tha, vlla Saul, Zoti Jezus që të shfaqur në rrugën për të cilën ti po vije, më ka dërguar të kesh përsëri dritën e syve dhe të mbushesh me frymën e shenjtë. Në këtë çast i ran nga sytë disa luspa dhe si fitoi përsëri të parët, pastaj u ngrit dhe u pagëzua. Për ata që e ndoqën, duke dëgjuar apo edhe lexuar në biblat e tyre me anë të telefonit apo biblën në formën e librit, është një pjesë kur flet për apostullin Paul, të dikurshëm, të quajtur Saul. Edhe ishte një situatë kur Sauli ishte rritur me perëndishmëri, mund të themi, njifte ligjin e Zotit, njifte dhjatën e vjetër, njifte testamentin e vjetër, ishte rritur në kembët e Gamalielit, që ishte një farise, që njifte në mbajtje të gishtave, sepse kjo ka qenë tek të gjithë hebrejt e dikushëm apo të farisejt, sepse a i kishte dëshirë me stonjzave, mund të themi, të bente mirë kishës Zotit, apo templit dikushëm, dhe të ndimonte ata që i mendonte se ishin besimtar, duke persekutuar këta njerëzit e rinj që quheshin, apo që ishin idhëtar të Jezusit, edhe që më vonë u quajtën të krishterë. Historia është e bukur, është prekse, dhe unë do të ndalem në disa vargje, ndërkohë edhe do të pushoj, po ju them që është një histori që mua më ka prekur shumë, më ka folur shumë, edhe po lutesha o Zot, çfarë duhet të them me këta njerëz që nuk i njoh direkt, me këta njerëz që ti u njeh zemrat, dhe me këta njerëz që vërtet duan diçka të re. Ndoshta ti mund ta kesh lexuar edhe sot këtë pjesë, ose ndoshta ta ka thënë dikush, ose ndoshta nuk e di si, dua të them këtë gjë. Ka një kohë, edhe sot është koha që ti, personalisht, unë, dhe drejtoj gishtin për erdhëpar nga vetja, dhe të gjithë ne, ose ata që mund dhe ta ridigjojnë këtë mesazh, të marrin diçka të re. Ndoshta ti mendon që një jetën tënde, ke qenë shumë i mirë, shumë i drejtë, ke berë, po ben, gjëra që të tjerët nuk i bëjnë, ose janë të mira, por, më falë që po të them, dhe nuk është shumë e nevojshme që të më thuash amen, ndoshta je larg Zotit. Nuk dua të ofendoj njëri dhe uroj që ju të jeni më lart nga mua dhe jo vetëm kaq, që shumë njerëz të jenë më lart nga mua edhe nga ne. Dëshira ime, dëshira jonë si të krishterë është që ta njohim fjalën e Zotit. Ta njohim për ditë, ashtu si ushqemi për ditë me bukën e nevojshme, me ushqimin e nevojshëm. Kështu duhet të ushqemi për ditë me fjalën e Zotit. Vargu i parë të ky kapitull, kapitulli 9 i Veprat e Apostujve, thuhet, Sauli duke shfryr akoma kërcënime dhe kërdi kundër dyshepujve të Zotit, shkoj të krye prifti. Ka shumë njërës
që sot mund të na shajnë, ndoshta edhe direkt, mund edhe të na përgojojnë, ndoshta edhe mund të na nuk e di çfarë. Dhe kjo gjë nuk është vetëm sot, ka qenë që nga koha që dishepujt ose besimtarët u quajtën të krishterë, apo kanë qenë edhe më përpara profet, apostuj, dhe do të vazhdoj deri sa Zotit të vi. Vla, motër, pavarësisht ku ti ndodhesh, pavarësisht situata dhe ku ti je, ka njerës që mendojnë dhe besojnë se janë shumer më lartë nga ty, nga mënyra e inteligjencës, nga karakteri, nga mënyra e formimit, shkollor, fizik, dhe mendojnë se ata mund të bëjnë diçka për pëlqimin e Perëndis, duke të hedhur një ngacmim, duke të hedhur një përgojim, duke të thënë thashë them, duke të persekutuar, ndoshta edhe si quhet sot në gjuhë moderne mobbing apo situata nga më të ndryshme. Sauli ishte një njerëz që i kërkoi kryepriftit dhe kërkoi nga krerët e kishës apo të templit të dikushëm, kërkoi letra me qëllim që të gjente ndonjë thtar, ndonjë ndjekës. Dhe thuhet të udhës apo të rrugës së krishterë. Ai donte që të merrte burra, gra, të mund t'i sillte të lidhur në Jeruzalem. Është një histori që ne ndoshta se kuptojmë dot, se konceptojmë dot, sepse jetojmë në vende akoma të lira, ku fjala e Zotit është e lirë, por ka vende sot ku mediat, apo ndoshta dhe rrjetet sociale, nuk flasin se çfarë është persekutimi në kishat, apo në vendet e ndryshme që kanë misionar, apo që kanë të krishterë, me pak fjalë që kanë bijë të Zotit. Dhe historia vazhdon që ndërsa Sauli po udhtonte dhe po i afrohej Damaskut, unë nuk dua të flas shumë për histori sot, por dua të flas vetëm për çfarë Zoti ka bërë, kështu që nëse ka edhe njerëz që janë teolog apo janë njerëz që ndoshta do të rishikojnë edhe predikimin tim, unë dua të them hap zemrën, vlla, motër, sepse mesazhi do të vi. Dhe ky mesazh që unë po them sot është ndërsa ai po udhtonte, rreth tij vetëtiu një dritë nga qielli. Kam parë disa video ku disa izave të tima, apo kam qenë në mënyra, në vendet të ndryshme. Pak a shumë ishte një situatë e tillë me Saulin. Dhe a ishte një person që ecte, po ecte me nxitim, sepse brenda në jetën e ti, në zemrën e ti, kishte zëmrim, kishte mblef, mendonte që ajo që ai po bente ishte më e mira. Dhe çfarë ndodhi? Befas rreth tij vetëtiu një dritë nga qielli, dhe si rruzua për tokë, dëgjoi një zë që i thoshte: Saul, Saul, pse më përndjek? Duke vrapuar me ushtar, me këmsor, apo me edhe kalorës, arriti të dëgjonte këtë zë. Dikush i thëriti me zë: Saul, Saul. Sot unë po të drejtojmë ty, vla, motër, person që je dëgjues filestar, Zoti e njef emrin tënd, Zoti të njef ty, edhe i sot të drejtojë ty, me jetën që ti mund të bësh, ka gjera që nuk sjellin plotësisht lavdi para Zotit, ka gjera që nuk sjellin kënaqësi për para Zotit. Por le të ndalojmë dhe përsëri të kthehemi tek Sauli dhe të themi: ai u mahnit dhe tha: kush je, Zot? Nuk e di si dhe pse ai e tha këtë gjë, por aty lind një dialog, lind një bisedë midis Zotit Jezus dhe Saulit. Dhe të pranishmit, ne shikojmë më vargjet më vonë, nuk kuptuan gjë. Ndoshta njerëzit për etheje nuk kuptojnë çfarë po ndodh me ty. Por ti i di çfarë ndodhi. Atëherë thuhet: dhe ai tha tek vargu 5: kush je, Zot? Dhe Zoti i tha: un jam Jezusi. Mos harroni që në çdo lloj gjuhë letrare, në foljet kryesore janë folja kam edhe jam. Dhe në çdo lloj prezantimi apo kur shkon tek një
njëri të një grup njerëzisht të afërm, për ata që s'të njofin, t'i futesh në prezantim, sepse mund të pyesin, por edhe vetë i njëri që ke dëshirë të prezantohesh dhe thuet, dhe thot, unë jam. Kështu prezantua Zoti Jezus. A i foli me emër Saulit dhe i tha Saul, Saul, ndërsa vetë prezantohet, mbasi Sauli e pyet, thot, unë jam Jezusi që ti e përndjek. Është rënd për ty të godasësh me shkelm kundër gjembave. Kur kam qenë fëmijë kam pasur dëshirë, sepse un kam qenë banues i lagjës Kala, lagjës Muzeale, 2400 e disa vite të lasht. Kisha dëshirë të losja me gure, të losja në për rrezat apo cepat e mureve, por kisha dëshirë të losja dhe me gjemba. Ishte shumë e vështirë për ata që jetojnë në fshat apo për ata që e kuptojnë çfarë do të thotë jetë një gjemb, apo një gjemb i egër, sepse ka shumë gjemba, apo familia e gjembit janë të ndryshme, mund të ketë gjemb prej fere, apo manafere që i themi ne, mund të ketë gjemb prej akaze, mund të ketë shumë gjemba. Edhe, çfarë ndodhë, kur unë losja, edhe godisja muret, apo gjembat, sepse në lagjën Kala, rrez tabjeve i themi ne, ka pasur shumë gjemba. Kur gjuaja gjembave, ishte kënaqësi se ata kishin një tip pushja apo pluri, por nëse do të futesh një gjemb në dorë apo në këmbë, sidomos kur i gjuaje, ishte një dhimbje shumë e madhe. Gjembje shumë i vogël, por të krijon një dhimbje, një emocion të frikshëm. Atëherë, ai duke u dridhur i teri, i trembur tha, Zot, çdo ti që të bëj unë. Ndërkohë njerëzit që ishin prej tij ishin të çuditur çfarë po ndodh me këtë njerëz. Sepse ai fliste ndaj një diçkaje që nuk e shifte, apo dhe vetë ata nuk e shifnin. Edhe Zoti thot, çov dhe hyr në qytet dhe do të thuhet ç'do të bësh. Ka ardhur koha që Zoti do të ndryshoj jetën time. Zoti do të ndryshoj jetën tënde. Zoti do të ndryshoj jetën tonë. Zoti do të ndryshoj jetën dhe do të modeloj jetën e kishës. Unë dua të them vllai dashur, motre dashur, që edhe pse shumë herë na duket se jeta jonë është e plot, ka akoma gjëra që mungojnë. Sot unë nuk kam dhënë mësim që juve t'ju jap plotësi nga ana ime, por unë kam dashur dhe po kërkoj Zotin që sot t'u ju hapi sytë të shikoni diçka të re në jetë tuaja. Edhe Sauli u çua nga toka, po kur i qeli syt, nuk shifte as njeri. Atër e morën prej dore dhe e qua në Damask. Një njeri që shikonte, mirë e bukur, për pak qaste, nuk e di sa ka zgjatur kjo bised, harun dhe nuk shikon me. Është për ne që shikojmë, e shumë e vështirë të kuptojmë ata njerëzit që nuk shikojnë. E njëjta gjë dhe ata njerëzit që nuk shikojnë, është e vështirë të na kuptojnë ne, por ata kanë disa ndjesi dhe kuptojnë disa gjëra. Ndoshta më mirë nga ne. Ata kanë një memorie të fortë, arrinë të prekin apo të kapin gjërat. Ata janë njerëz që janë ndryshe nga ne. Sauli u ndodh disa çaste si këta njerëz. Dhe çfarë duhet të thotë? Ai mbeti, pastaj Sauli u çua nga toka, po kur u i qeli syt, nuk shihte asnjëri. Atëherë e morën për dorë dhe e çuan në Damask. Një njeri që u nis me shumë furi, me shumë inat, me shumë angazhim, me letra dhe me tërbim që do të persekutonte të krishterët, nuk pa dritën e diellit më përveç asaj dite në ato çaste. Ai thot, Luka thot te përshkrimi i tij thot dhe mbeti 3 ditë pa të parit, as engri as pikë. Kjo është një varg ose më saktë ky është një varg që na tregon a i ndenjë 3 ditë, 3 netë, pa ngrënë, pa pirë, dhe unë besoj se arsye ishte sepse a i mori një pjesë të asaj kohë të ishte dorë nga të ngrënët, nga të pirët. A i filloj të agjeronte ose të kufizohesh në këtë gjë dhe të kuptonte çfarë po ndodhte me jetën e ti. Në Damask ishte një dishepull me emër Anania. Ishte një njeri i qetë,
edhe ishte njëri që e donte Zotin, sepse fjala e përshkon ishte një dishepull. Zoti i tha në vegim, nuk e di si ka qenë vegimi Ananias, por Biblia përshkruan dhe e theret me emër. Kur Zoti të vjen në jetë, ta dish vllai i dashur, motër i dashur, apo ti që je sot një dëgjues i rastit, të vjen dhe të theret me emër. Unë nuk i lexoj dot të gjithë mesazhet dhe nuk arrit dot t'ju jap dot përgjigje, por do të them këtë gjë. Zoti të njeh me emër. Zoti e thëriti Anania në vegim dhe i tha: Anania. Ai u përgjigj: ja ku jam. Kjo është pyetja, kjo është përgjigja që Anania tha: ja ku jam. Pyetja që Zoti sot të bën është të thëret me emër, ndërsa përgjigja që ti duhet i japësh, që unë duhet i jap, që ne duhet i japim është: ja ku jam. Është shumë e vështirë të kthejmë këtë përgjigje. Ndoshta dikush mund të na fshëllej, dikush mund të na thrasi, dikush mund të bështasi, dhe ne mund të themi: hej, oh, ose po, si urdhron. Varet nga edukata, nga mënyra, nga vendi, apo arsyeja pse thret, por të rallë janë ata që thonë: ja ku jam. Në bisedën me Zotin, në këtë vegim, Anania përgjigjet dhe thotë: ja ku jam, Zot. Ju lutem, shënojni këtë gjë në zemrën tuaj. Nëse doni të dëgjoni zemrën e Zotit që flet në ju me zërin e ti, në lutje tuaja, në çastet tuaja, thoni: Zoti, ja ku jam. Dhe unë nuk dyshoj, por besoj që ai do t'u flasi, dhe do t'u flasi qartë. Dhe Zoti i tha: çoj dhe shko në rrugën e quajtur e drejt dhe kërkon në shtëpinë e Judës një njeri nga Tarsi me emrin Saul. Zoti ja përshkruaj kaq mirë, ja përshkruaj kaq mirë Ananias, sa i tha: si quhesh? Nga vinte, ishte njëri nga Tarsi, kjo ishte gjenologjia e Saulit, dhe thot: ai po lutet. Kur Zoti vjen, do të ndryshoj diçka në jetën tënde, mos reago negativisht. Mos reago me rebelizëm, por reago duke u lutur. Dhe lutja jote mund të jetë fare e thjeshtë, mund të jetë shumë e thjeshtë. Zot, ja ku jam. Anania vazhdon të dëgjoj zërin e Jezusit dhe thot: ai ka parë në vegim njëri me emrin Anania. Do thot Zoti i thot Ananias: ai të ka parë ty në vegim, duke hyrë dhe duke i venduar për t'ia fyer dritën e syve. Ka shumë njerëz sot që nxitohen në vendin e duarve, por ka dhe shumë njerëz të vajosur që kur vendosin duart, ndodhin mrekulli, dhe ka dhe shumë njerëz që imitojnë të krishterët. Unë uroj që ne të jemi nga ata të krishterë që kur vendosin duart mbi të tjerët, të shohim që fryma e shenjta për dorë dhe të shohim mrekullitë të tjera. Atëherë Anania u përgjigj. Dialogu apo biseda që Anania tani bën me Jezusin është: çfarë ai kishte dëgjuar nga bota? Çfarë ai kishte dëgjuar nga njerëzit? Dhe thuhet: o Zot, nga shumë veta kam dëgjuar për këtë njerëz sa të kia ka bërë shenjtorëve të tu në Jeruzalem. Shumë herë ne themi: o Zot, po unë e njoh atë. Po unë e di çfarë njeriu është ai. Nuk durohet. Është mendje madhe, është arrogant, është kështu, është ashtu, dhe mbledhim kundra ti, kundra saj, kundra shumë njerëzve gjëra që mund të jenë dhe thashë theme, mund të jenë dhe të egzageruara, ndoshta dhe mund të jenë të vërteta. Por Zoti vazhdon dhe thot: më fal, Anania thot, dhe i ka këtu një autorizim nga kreasht e prifterinjve për të burgosur dhe gjithë ata që thrasin emrin tëm. Zoti e dinte shumë mirë. Vllai i dashur, motër e dashur, apo ti që je sot i ftuar të dëgjosh këtë mesazh, Zoti e dinte shumë mirë qëllimin e Saulit. Por përsëri dëgjoj, ndaloj çfarë Anania do t'i thoshte. Edhe Anania e dinte shumë mirë dhe ja tha saktë. Por Zoti i thot: shko, sepse ai është vegla që un kam zgjedhur për ta sjell emrin tim për para jo hebrejve, mbretërve dhe bijve të Jeruzalemit, të Izraelit. Ky është vargu që un desha të ndaloja, prandaj thash sot do të lexojmë Veprat 9:15. Koha ku ti ndodhesh. Kjo ishte tema që un kam dëshirë të flas, koha që ti po jeton. Koha dhe si ti po e përdor.
koha dhe si ne mund ta kapim çasti, momenti. Zoti tha, shko sepse e është vegla që un kam zgjedhur për ta sjellë emrin tim përpara ju hebrejve. Në shtëpinë time ka disa vegla, por nuk janë të gjitha vegla. Dhe kur un bëj një punë, një diçka, jam shumë qefi i këtyre punëve manuale, të them të vërtetës, por kur ka ndonjë gjë që duhet bërë e bëj. Edhe kjo është një dobësi për mua si burr apo ndoshta edhe si bashkëshort, por është dhe një realitet që un duhet ta ndryshoj. Kur marr një vegël, nuk e marr me shumë qef. Por Zoti thot, ai është vegla. Pa një vegël ne nuk mund të punojmë siç duhet. Dhe pa njerëzit e duhur, Zoti nuk po e përhap siç duhet fjalën e tij. Jo se Zoti nuk po e përhap, por se të krishterët, bijtë e tij apo ne vetë nuk e kemi pranuar që jemi dhe duhet jemi në dispozicion 100% për fjalën e Zotit. Vllai i dashur, motre dashur, kur unë them vegla, e ka thënë Zoti edhe unë nuk e di çfarë ti vegle je, por unë besoj që ty do të përdori Zoti, edhe nëse s'ka përdorur deri më sot. Ty po të përdor Zoti, edhe pse t'ka përdorur deri më sot. Dhe ty po t'i jep Zoti mundësinë të kuptosh që ai ka dëshirë që njeri si ti, me atë dobësi, me atë paaftësi ose aftësi, të jetë në shërbimin e tij për rritjen dhe për drejtimin e fjalës së tij për mbretërinë e Zotit. Fjala e Zotit na thotë që kur përsëri do të lexoja tek Veprat 10:33, kur Pali, më fal, Sauli ndryshoi jetën e tij, ai nuk u quajt më Saul, por u quajt Pal, që do të thotë i vogël, si një gisht i vogël. I vogël do të thotë. Dhe çfarë bën? Tek Veprat 10:33, unë dua të lexoj një varg dhe thuhet, më sakt, kjo është, më falni, është për Pietrin. Të më falni, se kam edhe pak emocione, ja, nuk ja ofshej këtë gjë, sepse online nuk kam predikuar në njerë, nuk ja ofshej këtë gjë, është për Pietrin. Pietri ishte një njeri që e ndoqi Zotin nga afër në të gjitha situatat. E ndoqi afër edhe në momentin e kryqëzimit. Nuk e kuptoj dhe nuk e pranoj plotësisht kur Zoti tha ti do të mohosh tre herë. Por ishte ai Pietër që Zoti i tha ti do të ngresh dhe të do forcosh kishën time. Atëherë, unë dua të lexoj kapitulli i ri i Veprave të Apostullit, fletë për një ushtarak, për një zyrtar, për një oficer të lartë, që kishte nën vete shumë ushtar, që quhej Kornel. Ai ishte një njeri i perëndishëm, ai dërgonte, jepte lëmosh, bënte vepra të mira, populli e donte edhe pse ishte ushtarak. Dhe gjithashtu dhe ky person pa një vegim, tregon kur dhe si, por ju ftoj që ta lexoni në kohët tuaja me Zotin apo në kohët tuaja të qeta. Ai pa një vegim ku engjëlli i Zotit e thërriti me emër. Në çdo kohë Perëndia të thërret me emër. Unë uroj që ti ta dëgjosh, ne ta dëgjojmë kur Zoti na thërret me emër. Duket çike çuditshme sot, sepse të dëgjosh zërin e Perëndis nuk është një rastësi, është një gjë që e kanë dëgjuar ose dëgjojnë të krishterët, por jo të gjithë. Atëherë Korneli ishte një njeri që pa dhe ky një vegim, edhe ai pa një engjël të Perëndis, ku thuhet ishte i trembur dhe tha, çfarë është Zot? Engjëlli i Zotit tha, lutjet e tua dhe lëmoshat e tua janë ngjitur para Perëndisë. Për ty, vllai i dashur, motre dashur, që fillon e hap ditën në mëngjes, ose ndoshta zgjohesh ndaj fjalës së Zotit edhe në orët e para të mëngjesit, apo para se të flesh lutesh, apo para se të ash lutesh, para se të punosh lutesh, para se të bësh një diçka lutesh, gjë që të tjerët nuk e kanë, nuk e bëjnë. Ai thot, lutjet e tua dhe lëmoshat e tua janë ngjitur para Perëndisë si një kujtesë. Kjo është inkurajimi im për ty sot, ato lloj lutje
që ti ke berë, ato lloj lëmusha, apo ato gjëra që ti ke dhënë dhe ke berë për Perëndin, janë ngjitur si një kujtesë para Zotit. Mos e haro këtë gjë, jo se po e them unë, e thot fjala e Zotit, edhe pastaj ne do të lexojmë se si Pietri ndodhesh në shtëpinë e një Pietri, që ishte regjës lëkura, po ju them lexojni kapitullin 10, kur ti jeni vetë lirë, dhe ky Korneli dërgoj njërës të ti, dhe çfarë beri? Mlodhi fisin e ti, fare fisin e ti dhe miqtë më të ngushtë. Është shumë e vështirë, por jo e pamundur që kur dikush vjen dhe thot, ndan fjallën e Zotit, lajmin e mirë, ne të mbledhim miqtë, kushurin të afërmi, njërzit e fisit. Korneli beri këtë gjë, ishte njëri me grada, një njeri që nderohesh nga të gjithë, një njeri që kishte lënë një dëshmi të mirë para popullit, që zbatonte ligjet, por dhe bente gjëra të mira para Perëndis, ai nuk donte që të rinte i vetëm në këtë eksperiencë të re, por mblodhi njerëzit e tij më të dashur. Unë uroj sot që të ketë edhe njerëz nga fisi im, nga familja ime. Dhe nuk do ju fshek këtë të fshet, prej 20 e ca vitesh unë jam lutur që në fisin tim të ketë dhe të dalin njerëz të shpëtuar. Që të mos jetojnë më mes thonjëzave si isha unë si një ortodoks, gjë që nuk kam një paragjykim ndaj të tillëve, por Zoti do që ti të jesh një besimtar i vërtet. Dhe uroj që të ketë edhe njerëz nga fisi im, dhe jo vetëm nga fisi im, por dhe nga fiset tuaja, që ta dëgjojnë jo vetëm lajmin kur unë them, por kur ju e ndani, apo kur të tjerët e ndajnë, dhe ata të marrin shpëtimin. Vazhdon historia dhe si që thashtë ju do të lexoni vetë. Korneli t'u tha, dërgo pra në një njeri në Jope, thire Simonit i quajtur Pjetër, që ndodhet në shtëpinë e një Simoni i regjës lëkuras pra detit, kur të vij, ai do të të flasë. Dhe Pjetri thot, dhe Korneli thot, kështu dërgova me një herë të të therasin, dhe t'i bere mirë që erdhe. Në situatat e tua të vështira, ndoshta ti ke thëritur, nëse s'ke qenë me Zotin, ndoshta ke thëritur yshtësit, magjistarët, ndoshta ke thëritur ata që shikonin fixhanat e kafes, ndoshta ti ke thëritur njerëzit e pa duhur, e pa nevojshëm, por që kanë pasur dëshmi njerëzish dhe kanë thënë, shko tek ai se ai bën mirë, shko tek ai se ka bërë çudi, shko se ai se bën ferk, apo shprehje popullore nga më të ndryshmet, por Korneli donte të dëgjonte nga njëri i Zotit. Ky ushtaraku lart romak kërkonte të dëgjonte vet nga goja Simon Pietrit çfarë Pietri kishte për të thënë. Një varg që unë kam për zemër dhe shumë herë ndaja në kishën e Beratit, apo disa vargje kërkoja t'ja u fiksoja me dëshirën e mirë, pa imponuar është vargu që do të lexoj. Pjesa 2 e vargut, pjesa B e vargut, 33 thuhet, tani ne këtu jemi të gjithë në praninë të Perëndisë për të dëgjuar gjithçka që Perëndia të ka urdhëruar. Vlla, motër, të gjithë ne këtu jemi në praninë të Perëndisë për të dëgjuar çka Perëndia ka për të folur. Shumë veta thon besim, besim. Tek Hebrejt, tek letra e drejtuar Hebrejve nga autori pa njohur, por që shumë mund të thon ka stilin e shkrimit të Palit apo shkrimin e stilit Timoteut, te ky autor që i drejtohet Hebrejve, popullit të Izraelit, por që edhe lexojmë dhe ne apo shumë të tjerë më para, edhe do ta lexojmë akoma. Zoti thot: "Ri në praninë time për të dëgjuar gjithçka që unë apo Perëndia ka për të thënë." Mbajeni mend këtë varg. Tani ne jemi këtu, të gjithë në praninë të Perëndisë për të dëgjuar gjithçka që Perëndia ka për të thënë. Hebrejt 11:1 thuhet, unë po e lexoj, edhe pse e di, por thjesht do desha që ta thosha sa më saktësisht, është një varg që mua më pëlqen shumë, se përmblidhet shumë, jo vetëm çfarë është besimi, por çfarë kanë bërë njerëzit e besimit. Edhe po e lexoj tani, thuhet, besimi dhe besimi është siguria e gjërave që shpresohen, tregimi i gjërave që nuk shihen. Dhe më vonë radhiten
shumë ndodhi, shumë personazhe biblik, çfarë ata kanë bërë me ndihmën dhe me fuqinë e Zotit. Fokusohuni te ky varg që thuhet dhe besimi është siguria e gjërave që shpresohen. Unë nuk e di nëse ti ke besim te makina jote, nuk e di nëse ti ke besim tek paratë tua, nuk e di nëse ti ke besim te punëdhënësi yt, nuk e di nëse ti ke besim tek dikushi. Unë personalisht dhe familja ime kemi vendosur të shërbejmë dhe të njohim Zotin me zemër dhe të kuptojmë që besimi është një siguri. Nuk jemi njerëz ndryshe nga të tjerët, siç thash mund të na quajnë mestonjzave apo edhe të vërtet budallënj, të paaft apo nuk e di çfarë mund të thonë. Nuk jemi njerëz që kemi dalë jashtë kohës, dhe jemi njerëz që po kërkojmë të tregojmë të tjerëve kapni kohën. Ky është mesazhi që unë po flas, po ndaj, kape kohën tënde, kape çastin tënd. Besimi është një siguri e gjërave që janë tani, por dhe gjërave që shpresohen në të ardhme. E është tregimi gjërave që nuk shihen. Shumë herë të krishterët i shikojnë gjërat me sytë e besimit, me sytë e zemrës, me ndjesinë e frymës, ndërsa njerëzit nuk i shikojnë kështu. Kur Adami më katoi për herë të parë, Perëndia e dinte, e kuptoi, dhe pyetja që i tha tek Zanafila është, i tha, ku je? Ndoshta Perëndia po ta drejton ty këtë pyetje sot. Dhe ai e di ku ti je ulur. Ndoshta je ulur sot në divan, ndoshta je i lodhur, je i ulur në një makinë, në një autobus, je i ulur nuk e di ku. Perëndia ka dëshirë që të kujtoj duke të pyetur dhe të thotë ku je? Ku ndodhesh? Ai e di ku je. Do të citoj një varg tek Mateu 11:28 ku thuhet: E janit e kumë, ju që jeni të munduar dhe të rënduar, dhe unë do t'ju japë shlodhje, thotë Zotit. Vlaj dashu, motre dashu, mos mendoj që jeta që ti po ben, është më e vështira po më e egrë se sa jeta që unë po ben. Unë personalisht, kam qenë dhe jam një njeri që vi, apo rjetë nga një familje varfër. Por varfëria, përveç se ka gjërat negative të mëson edhe shumë gjëra. Varfëria të mëson si ta mbash, si ta përdorësh një diçka të mirë materiale kur e ke. Si ta ndash këtë gjë apo si të jetë kënaqësi për Perëndinë. Ishte një dua të t'ju shkëpus pak nga predikimi tashti dhe dua të flas për një histori gazmore. Edhe pse ishte dhe është një situatë trishtueshme, është thjesht humor, shaka, në një ceremoni varimi, po ku po bësh mestonjzave, mesha, po shërbesa e fundit për të ndjerin, udhëheqësi fetar apo prifti, po bënte atë mesh edhe po fliste fjalë shumë të mira për të vdekurin, për të ndjerin. Dhe filloi, po thoshte, ishte njëri shumë i mirë, bënte këtë gjë, ishte kështu, ishte ashtu. Edhe të gjithë me një heshtje të madhe e shikonin e dëgjonin. Ndërkohë dhe Eveja, gruaja e të ndjerit, kishte në krah birin e saj dhe u çudit, thash, çfarë është duke ndodhur? Nuk e bëri shumë publike para njerëzve, por në vete të saj, a tha, çfarë është duke ndodhur? Dhe në heshtje i thot djalit saj, bir, mbasi të mbaroj mesha, shko dhe hap kapakun e arkivolit dhe shiko, a është baba jytë kë? Nuk e di në e kuptove, nuk e di në të vijem për të qeshur, por është një realitet. Ty personalisht të njofin vetëm familjarët e tu 100%. Ty personalisht të njef vetëm Zoti 100%. Mua personalisht më njeh vetëm familja ime, edhe më njeh gruaja ime, fëmijët e mi. Kështu që për ty mund të thuhen fjalë të mira apo fjalë të këqija, por nëse nuk ka një bazë, të tjerët
ose ata që janë në rrethin tënd më të ngushtë, familjarët e tu, do të çuditen. Të gjithë kemi dëshirë të flasim apo të ndjejmë fjalë të mira sikur jemi gjallë, por edhe nëse do të jemi vdekur. Por kjo anekdotë, ky humor tregon që kjo gruaja nuk e njifte kështu burin e saj. Nuk e njifte si njëri të mirë, nuk e njifte si njëri që jepte, nuk e njifte si njëri që ishte bujar. Biles e njifte të kundërt. E njifte njëri arrogant, e njifte njëri zemrak, e njifte njëri koprac, e njifte njëri egoist, apo dhe shumë gjëra të tjera. Shumë herë shoferët, qofshin me makina të mëdha apo të vogla, gjëja që kanë më kryesore që duhet të bëhen është duhet të mbajnë timonin. Dhe e mbajnë timonin me të dyja duart. Ka dhe nga ata që mendojnë se janë shofera shumë të mirë, mbajnë me një dorë, me një gishtë, o jo e kam kështu makinën, e kam ashtu. Vllai dashur, motre dashur, Zoti Jezu sot do që të marri timonin e jetës tënde. Nuk e di nëse të ka ndodhur të udhëtosh natën me kilometra të tëra, mua më ka ndodhur dhe në historinë, në dëshminë time unë kam histori të ndryshme, një ndër ato ka qenë kur udhëtoja një nga Italia për në Shqipëri me makinë. Ndërsa ngisja makinën time, kam pasur fëmin time, vajzën time në kratë djathtë dhe gruan me dy vajzat e tjera prapa. Vajza ime është njëri shumë korekt dhe kishte dëgjuar porosin e vllajit tim ose të xhaxhait saj që mundohu që babin të mos e zeri gjumi natën. Dhe e kështë thënë mirë, ishte e vogël. Dhe për çudi, unë thosha pse nuk fle, nuk e di arsyen pse ajo nuk flinte. Ajo gjithë natën më ka shoqëruar me një sy hapur, me një sy mbyllur, si unë do të ngisja makina, po çfarë do të bëj. Ka qenë një situatë, për ata që janë shofera prej vitesh, për ata që janë duke studiuar në autoshkollë, më janë mbyllur syt për disa çaste. Ndoshta ti mund ta kesh timonin fiks, por nëse rruga nuk është e drejtë dhe ty të mbyllen syt nga një dremitje e çastit, mund të jetë fatale. Çfarë dua të them? Zoti ka dëshirë që të marri timonin e zemrës tënde, vllai dashur, motre dashur. Vazhdoja vite përpara, kam pasur dëshirë të vizitoja njerëzit dhe i kam vizituar aq sa mundsi kam pasur në Itali, dhe sidomos njerëzit që kisha nga kisha ime. Dhe ndërta më vjen mundësia të vizitoj një vlla në Zotin, një çun nga lagja që më pret. Më vonë e mora vesh që ishte me një shokum tim, më pret në shtëpinë e tij dhe donte të më tregonte që së bashku të vizitonim qytetin ku ai jetonte dhe udhëtojmë, shikojmë një qytet shtet në Itali, Riminin, San Marino, që është një qytet shtet më vete brenda Italisë, mbasi unë udhëtova me të në Riminin, u futëm dhe dolëm nga autostrada, ikëm për Bukuri, pam San Marino. Në kohën që po ktheheshim, ishte natë. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që shoferi ishte një prift katolik. Në makinën tonë e niste makinën një prift katolik. Unë kam qenë prapa shoferit dhe ky vllai apo shoku im ka qenë në kratë të djathtë, pasagjer. Dhe të dy, si këtë shokun tim, si priftin i ka zënë gjumi. Në atë moment, unë po ju them me sinqeritet që unë kam parë engjëllin e Zotit të ngasi makina. Nuk e parë si prezent, por unë kam parë që ndërsa prifti dremiste dhe ishte plak, dhe ky shoku im dremiste në krahun tjetër, unë sy të hapur nga frika, shikoj që makina po ikte në drejtimin e dur, edhe pse kishte shkëmbim dritash nga krahu tjetër i autostradës, sepse makina nuk po ecte 100% drejt. Mundohem të zgjoj këtë shokun dhe thotë, unë po fletë. Mundoj të zgjoj priftin, a ishte ndoshta në fazën që do fillonte të gëriste. Unë kam parë që engjëlli i Zotit ka ngarë makinë. Kam qenë ndoshta 22 vjeç, sot kam disa vite më shumë, mbi kratë e mi, mbi supet e mi, dhe dua të them,
Zoti sot do të nisi jetën tënde. Filloje jetën nga e para nëse ke qenë një i krishter që ke çaluar, nëse ke qenë njëri që se ke njohur Zotin, nëse i njëri ateist që mendon që krahët apo duart e tua të kanë vend apo mund të japin diçka, nëse i njëri që dyshon, agnostik që mendon po dhe mund të jetë kështu, po dhe mund të jetë kështu, ka ardhur koha që ti t'i lesh plotësisht drejtimin e jetës edhe të zemrës Zotit Jezus. Ma beso këtë gjë, se si që thash, në jetën time kam shumë historira, shumë dëshmira, që vërtet më kanë thënë, më kanë treguar që Zoti jeton, Zoti ekziston dhe ai vepron apo bashkë vepron me këtë do që e duan ata. Zoti do sot që ti të jesh vegla në duart e ti. Zoti do sot që ti të dëgjosh jo vetëm mesazhin e ti, por të rritesh në njohjen e fjalës ti. Të gjithë kemi nevojë, sepse është shumë e lehtë që unë të flas këtu përpara jush. Është shumë e lehtë që unë të flas ndoshta edhe në një vend tjetër. Por është me shumë përgjegjësi nëse unë do të them diçka të gabuar. Nëse unë mund të them diçka nga ana ortografike, të më falni. Nëse do të më shikoni një gabim, patjetër që duhet të më thuani, se mund të përfshijë edhe emocione. Por larg qoftë që unë apo ndonjë shërbëtor, mik, pastor apo vëlla me Zotin të flasë gjëra errëzira apo gjëra të kundërta. Ka ardhur koha që ti t'i flasësh atij. Nëse ai ty të njeh dhe të flet me emër, sot ka ardhur koha që dhe ti, vëlla i dashur, motre dashur, ti drejtohesh me emër dhe të thuash: Zoti Jezus, unë dua të të njoh ty. Kur ti i flet Zotit me fjalët e tua, ti je duke i folur dhe po mëson të lutesh. Me kalimin e kohës, ti do mësosh të kuptosh që Zoti flet në mënyra, forma dhe në njerëz të ndryshëm me anë të Biblës. Mund të përdori vizionet dhe direkt ndoshta dhe engjëllin e Zotit. Nuk dua të flas shumë për këto gjëra, por në eksperiencën time më të madhe, konfirmimet Zoti më ka dhënë me anë të vargjeve dhe me anë të njerëzve të Zotit. Ndoshta koha jote sot është, edhe pse janë 24 orë nuk të dalin. Ndoshta koha jote është e ngjeshur me stres, ndoshta koha jote është e ngjeshur me argjim kohë kot, ndoshta rri shumë me internetin, ndoshta rri shumë duke parë televizorin, ndoshta koha jote është merresh patjetër me sporte dhe nuk është gjë e keqe. Por unë dua të them, a je duke i lënë kohën më të mirë Zotit tënd? A je duke nderuar Zotin me kohën tënde? A je duke filluar ditën me fjalët e tua, apo unë, apo ne mësojmë t'i themi Zotit: Zot falemnderit që më zgjove edhe sot. Përdore këtë lutje në jetën tënde. Përdore dhe do të mësosh edhe lutje të tjera. Zoti ka dëshirë që të marrë barën tënde, sepse ai e di që ti je i munduar, thamë tek Mateu 11:28, ai e di që ti je i rënduar nga pesha e jetës. Kapitalizmi është i egër, kudo që ti jesh. Çfarë do lloj shkollimi që të kesh? Nëse do që ta fitosh bukën, si thot Bibla, me djersën e ballit, do të kesh dopjo mundime, ose dhe më shumë. Në mënyrë apo format të tjera, ndoshta mund të duket më lehtë. Por ne, ti, unë, të gjithë ne së bashku, mënyra se si i fitojmë dhe i bëjmë gjërat, do të jetë e përqyeshme para Zotit. Merë zemër, njeri, merë zemër, shok, vla, a i do të shëroj, jo vetëm zemërën të ende, jetën të ende, por të tjere do shikojnë një ndryshim të madh, një ndryshim cilësor. Do të arrin të shikojnë që ti nuk je me ai që ishe. Ti nuk je me një Saul. Ti do të jesh një Paul. Ti nuk je me njëri që përndjek. Ti nuk je me njëri që flet, që përgojon. Ti nuk je njëri që merresh me thashë theme. Ti nuk je njëri që do të shkatërosh familjet. Apo nuk je njëri që kërkon zenka apo tarafe. Të tjere do të shikojnë që ti je një Paul. Që nga njëri që ishe kështu, u ktheve në rrugën e duhur dhe je në shërbim të Zotit. Sot, Zoti Perëndi do që t'jetë ati yt, baba yt. Është vërtet që ti ke pasur dhe ke një baba biologjik, një mama biologjike. Por, unë po ju them, Perëndi është babai dhe ati i vërtet. Më dëgjo
me vëmendje sepse nuk dua të imponoj një gjë, por dua të ftoj që ti të hapësh zemrën dhe ta kuptosh që ai është Perëndia i vërtet. Zoti do që ta bëj jetën tënde më kuptim plot. Një histori që shumë veta mund ta dinë është një djalë i vogël. Nuk kishte para dhe shkon dhe trokit dyerve të në një ditë dimri të lagjes që ata tu jepnin diçka lëmosh. Ndodh që në shumë derë që trokiti, vetëm një grua i hapi derën. Dhe e vetëm ajo që ajo grua mund të kishte, i dha një gotë qumësh. Ndoshta ti mund ta dish edhe më ndryshe si histori. Unë dua të them vetëm mesazhin, kuptimin. Ky djalë, mbasi kaloi këtë kohë, kaloi këtë vështirësi, ditët, muajt, vitet kaluan, u rrit, por nuk e harroi kur atë derë ku ju ofrua një gotë qumësh. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që një ditë ky djalë u arsimua, u shkollua me shkollim të lartë, u bë doktor. Dhe ndodhi që ndërsa ushtronte punën e tij si mjek, si doktor, si specialist, i sollën një grua plak. Dhe ai çfarë bëri? E operoi, më saktë e vizitoi, e kontrolloi, e operoi bashkë me ekipin apo me grupin e mjekëve, punonte ndeshmërisht. Por në qytetin ku ata jetonin, siguracioni shëndetësor ishte shumë i lartë. Dhe mbasi kjo gruaja u shërua dhe po përmirësoa, gjithmonë ishte në shërimin e sipërm, vjen një faturë për të paguar. Dhe unë po ju them, në botën kapitalisme, shërbimi shëndetësor, karta e shëndetit, ashtu si dhe në Shqipëri, nëse nuk ke një marrëdhënie pune, nëse nuk ke një aktivitetin tënd, nëse nuk je duke bërë diçka, nëse nuk kontribon për shtetin, shërbimi shëndetësor do të jetë shumë i shtrenjtë dhe është i shtrenjtë. Ky djalë që ishte mjek, burr, nuk e harroi kur atë godën e qumshit. Dhe ndërsa plaka ishte e tmerruar si do ta pagonte këtë faturë, ju dha lajm i mirë nga dikush tjetër dhe i tha: kjo faturë dhe ky shërbim është e paguar, është i paguar. Sot si shembull ju do të nxjerr tre fatura, tre kupona, ku shkon në një supermarket apo ku shkon diku. Treguhet se çfarë ti blen dhe në fund është shuma. Por nëse nuk e lehtë për ta blerë, jo vetëm që nuk e me mundimin të jetësh në karrocë apo në shport, por nuk futesh fare. Atëherë unë po të them këtë gjë. Sot nëse në listën tënde të mëkateve kryeson kurvëria, pornografia, nëse në listën tënde të mëkateve është mendje madhësia, ndërsa në listën tënde të mëkateve është hipokrizia, ndërsa në listën tënde të mëkateve është vjedhja, korrupsioni, unë po të them, kjo faturë bëhet e pavleshme, kjo faturë griset, kjo faturë digjet, kjo faturë shkatërohet, kur ti pranon Zotin Jezus me një zemër. Bibla thot tek fjala e tij, Zoti thot, ja unë që ndroj te dera dhe trokas. Ai ka shumë vite që troket në dyert e zemrave tona. Ai troket që nga dera e të krishterëve, sepse do që ne të ndryshojmë gjëra, edhe deri tek dera e atyre që nuk e kanë njohur fare Zotin si Zot si Shpëtimtar. Ai do që kjo faturë që është e plot, ti ta kuptosh që me gjakun e ti shfuqizohet. Me gjakun e ti nuk ngelet me asnjë gjë për të paguar. Qëllimi që Jezusi erdhi, sepse Bibla ka folur dhjata e vjetra, po testamenti i vjetër, dhe dhjata e re, dhe testamenti i ri, thonë që epiqendra e besimit, e fjalës e Zotit është Jezu Krishti, Perëndia veti mëshiruar në formën e njeriu. A i erdi dhe në qastet më kulminante ishtë, kura i shkoj në kryq, tha, u krye. Eshtë një folje që do më thënë, çdo gjë mbaroi.
Në atë moment njerëzit mendonin se mbaroi jeta e Jezusit, mbaroi veprimtaria e tij. Ku është ai Jezusi i bëri mrekullia? Dhe ky jo ishte zeri përshpëritës, murmuritës, zeri që i ligu thotë edhe sot e kësaj dite, ku është Zoti? Pse nuk më ndodhin mua këto gjëra? Ku janë këto gjëra? Pse për atë ka, për mua nuk ka? Vla motër, sekreti apo ndër sekretet e besimit është hapi zemrën Zotit Jezus. Ftoje që ai të vi. Nëse sot aparatet e celularit, të telefonave, apo dyrët e shpive ka zile, më përpara kishte thjesht vetëm trokitje. Ose thëriste, ej, oh, me emra, me forma, me familje, me zotri, o i zoti shtëpis, Zoti ka 2022 vjet që ka bërë këtë gjë. Dhe vazhdon për sëri sot të trokasi në zemrat tuaja. Hapeni derën dhe nuk do t'jenë me këto faturat të plota, por nuk do të ngjelet me asnjë gjë, janë këto faturat e grisura. Çdo gjë u pagua me vdekjen e Jezusit në kryq. Ai mori mëkatet e atyre që kanë besuar, mëkatet e atyre që do të besojnë në emrin e tij. Nuk ka asnjë emër tjetër, thot Bibla, veçse në emrin e Jezusit vjen dhe shpëtimi. Unë dua të ftoj vllai i dashur. Mesazhi Perëndisë është shumë i madh. Bibla në fjalën e tij i thot profetëve, apostujve, na thot edhe ne sot. Mesazhi i tij është: thuaj që unë i dua. Thuaj që unë i dua. Zoti nuk të shikon më si dikushi që ke qenë. Zoti të shikon si je dhe si do të jesh. Bota dhe jeta e vjetër do të ngelet prapa. Tashmë duhet të fillosh një jetë re, një jetë që përsëri do të ketë sfida dhe unë nuk të premtoj një jetë pa tjetër fush me lule, sepse do të isha një gënjeshtar, por po të them që vështirësitë tua, vështirësitë mia, vështirësitë tona është një dikush, është ai që unë personalisht e njoh, është ai që ju e njihni dhe është ai që ata që është ai që ata do ta njohin. Vllai i dashur, ka ardhur koha që ti të fillosh të njohësh Zotin dhe të lutesh. Do të ndodhesh në një qytet, në një fshat, në një periferi, sot është mundësia nga më e mira që njerëzit të njohin Zotin. Edhe sot online. Zgjidh një kishë lokale. Zgjidh një kishë vendore. Nëse nuk arrin të gjesh dot një adresë, besoj se e ke një komshi që ka një celular. Besoj se e ke një kushëri që ka një celular. Boll që të klikosh në Google dhe do të shikosh adresat e qyteteve apo kishat ku janë. Mendoj dhe besoj që ka të krishterë në zonën tënde, në lagjen tënde, në vendin ku ti jeton. Fillo të lexosh edhe unë do të them që Bibla është një libër që do të jetë shumë i këndshëm për sytë e tu, për gojën tënde, për zemrën tënde, kur të fillosh të marrësh hapin të lexosh. Bibla është një bibliotekë biblike që brenda përmban 66 libra. Është një libër që është shënuar në vite, në kohë dhe në shekuj të ndryshme nga 40 autorë të ndryshëm, që do të thotë Zoti e konfirmon fjalën e tij në çdo kohë. Është një libër që i ka rezistuar çdo lloj kohe. Është një libër dhe po them me plot forcë, me plot kënaqësi, është libri më i lexuar. Kur dikush më pyet mua sa libra ke lexuar, se unë e di që ka shumë njerëz që lexojnë libra dhe të lexosh libra të ndihmon në mënyrën e të folurit, të zhdërvjedh, të lexosh libra të mëson si të sillesh apo të reagosh në jetë, të lexosh libra të hapet edhe horizonti, por të lexosh Biblën, futesh në një raport të gjallë me atë Perëndi që dikush ty ta ka thënë apo ta ka prezantuar, apo të ka munduar apo të ka zënë kohën, apo të ka guxhulitur apo bezdisur. Sepse ka folur kaq shumë sa ti nuk ja ke vënë vesh. Sot un po të them. Ka ardhur koha
që ti të gjesh një Bibël ose të shkarkosh një Bibël në celularin tënd dhe të fillosh e ta shpletosh. Kenga e kengve ose psalmet që ne i themi të krishterët është një libër ku përmban shumë kengë që të drejton dhe të tregon situata nga më të ndryshmet e jetës. Kur Davidi kurvëroi me mbretëreshën Bathsheba, që më parë ishte gruaja e një oficeri të lartë, dhe më vonë u bë gruaja apo mbretëresh, mbasi u tha nga profeti që ti ke gabuar, Davidi shkroi psalmin 51 dhe tha, krijo tek mua, o Zot, një zemër të pastër. Në shumë kisha, e është një kengë, që thuhet, krijo tek mua një zemër të pastër, o Zot, dhe përtrij tek mua një shpirt të patumër. Ai njeri që e njihte Zotin mirë, arriti dhe kreu këtë gjë të keqe. Por, Zoti dha mundësin që të pendohesh. Pavarësisht që kur pendohesh, mund të jetë edhe vonë, mund të jetë edhe shpejt, ka dhe pasoja, por na tregon që Davidi ishte njeri sipas zemrës së Zotit. Sot Zoti na thot që ti, unë, ne duhet jemi njerëz sipas fjalës së Zotit. Sot ti duhet kuptosh që ka fjalë në psalme që të ngjallin kënaqësi, të rrisin emocionet e mira, të sjellin optimizëm, të largojnë pesimizmin. Fillon dhe i shikon gjërat ndryshe, i koncepton ndryshe. Fjala e Zotit na tregon shumë. Psalmet janë një libër që mua më pëlqen shumë. Fjalët e urta gjithashtu, që janë të shkruar nga mbreti Solomon, biri i Davidit. Solomon ishte njëri që ishte rritur pranë të Atit, njifte edhe ligjin e Zotit, njifte edhe ligjet e mbretërisë. Dhe Solomoni ka shkruajtur gjëra që janë me vlerë sot. Gjëra që ishin me vlerë pra të kohë, gjëra që do të ngjelen me vlerë. Sot, unë po të them që në jetën time kam njohur tre lloj njerëzish. Kanë qenë ata lloj njerëzish qaraman, që janë prekur edhe janë mallëngjuar, kur kanë dëgjuar histori frymëzuese, motivuese, kur kanë dëgjuar histori që vërtet i ka prekur zemrën. Dhe unë po të them, kisha vite që lutesha për fisin tim, për farefisin tim. Dhe po ju them, vlla, motër, unë po shikoj frute. Këto ditë, ose më sa këtë muaj, më ka kontaktuar dikush që është nga fisi im, nga farefisi im, njëri i afërt, kushëri i gradës së parë, i shkallës së parë, më ka kontaktuar një çupa e xhaxhaj. Dhe tha, tashmë ne nuk jemi më, tha, çun dhe çup xhaxhaj, por ne jemi vlla dhe motër në Krishtin. Kam pasur një gëzim, kam pasur një are, sa gruaja ime e di. I kam kaluar telefonin gruas dhe kam dal dhe kam jam prekur, jam përlotur dhe jam përmallur dhe thash, Zot falenderit, që unë po shikoj të plotësohen dhe të dëgjohen lutjet e mia për atë. Këtë gjë po bën kjo motër për njerëzit tanë. Unë gjithashtu, të tjerët, po shoh që kemi edhe 2, 3, 4, ndoshta shumë. Dhe kjo është vetëm rezultati i lutjes dhe mëshira apo hiri i Zotit që tregon. Kam njohur njerëz që din vetëm të vajtojnë, të qajnë, të ankohen, nuk më dirë kjo, nuk kam këte, nuk bëj këte. Kur mua më pyesin, ar janë të jenë emigrim. Shumë herë nuk dua të gënjej dhe mundohem dhe zgënjej, por shumë herë u them, kur më pyesin, si je, mirë. Kur u them shumë mirë, thotë, e, ju të huaj të keni interesi, ose ju që vini nga jashtë të keni interesi. Kur i them, po ja dhe jeta jonë, ka vështirësi tona, e, mëse qajen, është në modë qarja. Kur unë i them diçka tjetër, nuk di si të them. Ka njerëz sot që janë vërtet për të qarë hallin se vetëm ankohen, vetëm vajtojnë, më dhem këtu, më dhem atje, se bej dot, se di, nuk mundem. Dhe ndodh edhe tek trupi apo tek gjymtyrës të Jezus, tek trupi i Krishtit. Ka shumë njerëz që akoma janë pa punë, edhe unë e di vështirësitë e Shqipërisë time, i di hallet e njerëzve të mi, i di hallet e popullit dhe mundohem. Ajsa Zoti më prek në zemër dhe ajsa Zoti më jep mundësinë bashkë me gruan
të bëjmë diçka për këta njerëz. Por nëse gjithë secili nga ne do të bënte diçka, fryma murmurice, fryma vajtuese këtyre njerëzve do të largohet. Atëherë si thash, njoh njerëz që mallëngjehen dhe preken nga gjërat e gëzuara, njoh njerëz që vetëm vajtojnë edhe ankohen tërkohës, njoh edhe njerëz që në jetën e tyre kanë lot krokodili. Nuk dua të flas shumë për këtë lloj njerëzish dhe nuk e di nëse ti apo ne kemi bërë pjesë të një nga këto kategori, por dua t'ju kujtoj në vitet e para kur unë jam besuar, kur kam besuar dhe kështu e hapa dëshminë për ata që më dëgjuan ndër të parët. Misionarët fillonin dhe ndanin broshura. Dhe ndër broshurat që mua më ra në dorë ishte një letër për ty. Nuk e di kujt i ka rënë në dorë kjo broshurë. Kjo është një kopje, nuk është ajo që unë kam pasur 20 e ca vite përpara. Dhe mua më shtyti ndërgjegja, më shtyti të mendoja kush është ai që interesohet për mua. Unë isha 16 vjeç. Në atë kohë zarfet ishin të bardhë, por kur vinte një zarf me ngjyrë, duke që ishte nga jashtë. Kjo ishte një mënyrë se si unë u peshkova apo trojqa në rrugën e Zotit, sepse pash që këtu në kratë të djathë është një pulle me hartën Europës apo të botës dhe këtu është vargu që unë e citova pak më para. Ku thuhet e janë të kun sot, thot Zoti. Është e Mateu 11:28. Dhe këtu në kratë majtë është një letër ajrore ose me avion ose është letër prioritet. Atëherë unë fillova ta kapja dhe zhgënjimi i parë ishte kjo ishte një broshurë, nuk ishte me një zarf. Por kur e kthen kështu është një zarf, dhe kur e kthen kështu është një zarf. Dhe kështu duket si një zarf, por kur e hap, ajo është një libër. Dhe ndër gjërat që unë lexova këtu, ndër gjërat që unë u preka, ka qenë filmi i një jete. Dikur, aparatet fotografik ishin bardhezi, më vonë u kthyen me ngjyra, dhe ndërkohë edhe kinematografia ishte bardhezi dhe më vonë me ngjyra. Por për ata që nuk arrin do ta shikojnë, do mundohen ta shpjegoj pak, është filmi i një jete. Ndoshta ti je si një fëmijë, prandaj un thash që ky mesazh sot drejtohet për të gjitha moshat. Ndoshta ti je një fëmijë i vogël edhe e ke mendjen të lozësh me lodrat edhe je tepër i ri ta marrësh fjalën e Zotit. E di këtë që je tepër i ri, se s'di të lexosh. Por në familjen tënde, nëse prindrit e tu apo një nga prindrit, apo vllai motra është i krishter, ai mund të tregoj histori biblike me figura, me forma dhe që aty mund të fillosh hapat e para të ndihesh prezencën e Zotit. Ndoshta ti ke qenë dhe je tepër i pakujdesshëm dhe je një fëmijë tash, nuk je më një bebe, rasti i parë ishte një bebe, rasti i dytë është një fëmijë, që përsëri akoma jenë ato faza që do të eksplorosh, do të zbulosh gjërat e jetës, do të bësh eksperimente me gjërat e jetës. Je tepër i pakujdesshëm, nuk i kupton gjërat nëse nuk je në kontrollin e një prindi apo të prindërve. Pjesa e tretë e filmit është një djalë që mbështetet një motor dhe është tepër i vetbindur. Sot ti mund të jesh një vajzë shumë e bukur, ti mund të jesh një djalë shumë i bukur që kërkon ta kalosh rinin tënde me eksperienca ndoshta dhe të ndaluara, dashurie, ndoshta me eksperienca me motora, me makina, ndoshta ty të ngjan jeta si një telefoner, telenovel, ndoshta jeta ty të ngjan një shesh me lule, sepse punojnë prindrit e tu apo dikush tjetër mundohet për ty, dhe ti thua akoma nuk kam kohë për Zotin. Do shijoj jetën time. Kur Bibla thot tek predikuesit, gëzoje o eri jetën tënde. Shijoje, por dije se për gjitha këto Perëndia do të thras në gjyq. Ndoshta ti je tepër i lumtur sepse sapo je dashuruar me një grua apo me një vajzë, me një qun apo me një bur, ndoshta ti sapo je fejuar, ndoshta ti sapo je martuar dhe je në muajin e mjaltit, si e themi shqiptarçe, edhe nuk ke kohë, sepse zeli dhe kënaqësia e dashurisë të ka përfshirë. Por unë po të them, edhe sot mund të jetë koha që ti t'i hapësh zemën Zotit Jezus.
Biles do jetë ndërmuajt, jo vetë muaj mjalti, por do tjetë ndërmuajt më të bukur të jetës të të. Ndo është atje te për i zanë në punë, dhe unë e di që në jetën kapitaliste, njerëzit punojnë shumë. Ti mund t'jesh një zyrtar i lartë, apo një drejtor, mund t'jesh një nëmpunës, ku ke njerëz të tjerë mbi kokë, apo ku ke të tjerë nën vete. Dhe je kaq i zen, sa nuk ke kohë për Zotin. Por Zoti thotë, unë jam Zoti i kohës. Ndoshta, po të them, ti je tepër i brengosur. Shumica e njerëzve në këtë jetë, në këtë botë, ka stres. Dhe unë e di që stresi vjen, apo ka si rezultat shqetësimet e tepërta, kur të kërkon të besh më shumë bash duhet dhe sarin ti plotësosh do të gjërat siç duhet. Dhe ti je kaq i brengosur sa s'ke kohë për Zotin. Edhe kur të tjerë të thonë, Zoti është paqe, Zoti është dashuri, ti akoma, ti akoma mendon si halli im nuk ka. Ne kemi një shprehje të bukur, me berat, mendoja është dhe në Shqipëri, që po ta dish ti hallin tënd, do e harrosh hallin tim. Ose po ta dish ti ku më pikon çatia, atëherë do e kuptosh. E fillova mesazhin dhe thash, nëse një pik ujë bie në një tokë të thatë, toka do ta thyej shumë shpejt. Të thyej shumë shpejt, do ta thaj shumë shpejt të pik ujë. Por nëse kjo pik do bëhet 2, 3, 4 dhe do filloj rreshje, apo tempeste plot, apo turfan, stui, toka do ta thyej ujin, por do ta thyej, do ta treqi ujin, por jo në atë formë që ishte në fillim. Brengat e tua sot mund të marrin një drejtim dhe mund të filloj procesi shërimit. Ndoshta ti mund të kesh njerëz të sëmurë në familje, në fis, ndoshta ti vetë mund të jesh i sëmurë, dhe unë po ju them, nuk ka njerëz pa një problem. Edhe ata që duken më bukur, apo më paraqitshëm, ata kanë një problem. Në mos nuk kanë do të kenë, sepse kështu është jeta e përshkruar e njerëzit. Që ndërsa jeton në tokë, mishi do të shkojë në prishje. Ndërsa ne që besojmë në shpëtimin e frymës, atëherë jeta jonë do shëndërohet, jeta jonë do bëhet diçka ndryshe dhe jeta jonë do të jetë e pëlqyer para Zotit. Ka ardhur koha që brengat e tua të marrin fund. Ndoshta ti thua të keqe nena ose të keqe ngjyshi, mire ke ti xhan, unë nuk shikoj nga syt, sepse thuhet unë jam tepër i moshuar. Ndoshta të kanë flokët, ndoshta të ka ikur vëzhgimi i syve, ndoshta syzet apo lentet nuk të bëjnë më shumë punë. Unë të kuptoj, por sot e kësaj dite ekziston dhe Bibla që ti mund ta dëgjosh. Kështu që nuk ka asnjë justifikim që ti thuash jo trokitjes në derën e zemrës sot. Nuk ka asnjë justifikim që ti thuash jo trokitjes që Zoti bën në derën e jetës së familjes tënde. Dhe po të them, nëse ti nuk do të ndjekësh një nga këto 7 gjëra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, po të them, do të jetë tepër shumë vonë. Ky tregon një varë dhe unë nuk uroj që ti apo njerëzit tanë të kenë këtë fund që të vdesin pa marrë shpëtimin e Zotit. Unë uroj që fjala e Zotit, ashtu si thot, të mos kthehet kur bosh dhe ti t'i gjesh kohën që ti drejtohesh Zotit Jezus. Tek ligji për të rirë, kapitulli 28, vargjet nga 1 deri në 14, Zoti na flet për bekimet e bindjes. Ju ftoj ta lexoni, ju ftoj që ta shikoni, ju ftoj që ti besoni ato gjëra, ju ftoj që ti prekni ato gjëra. Unë do të lexoj diçka për ata që arrin të më kuptojnë. Do të them që këto gjëra janë bërë dhe janë realitet edhe për mua, edhe për ne, edhe për familjen time. Unë që po ju flas sot, mos mendoni se jam një shenjtor dhe drita më verbon nga të gjitha anët. Dua të flas duke u mbështetur me këmbë të tokë, edhe pse jam i ulur karrige. Dua të them realiteti i jetës është shumë i hidhur. Sytë të tradhtojnë, veshët të tradhtojnë, goja të tradhtojnë. Por shumë herë edhe zemra bëhet pjesëtare këtyre treja. Por Zoti na ka dhënë dy sy që ti shohim mirë gjërat. Na ka dhënë dy vesh që të dëgjojmë mirë dhe të mos jemi dëgjues rrah. Na ka dhënë një gojë që të flasim
dhe të dim për se ta përdorim, ashtu si thot vllai Jakobi. Me këtë gojë ne bekojmë Perëndin dhe me këtë gojë ne mallkojmë Perëndin apo njerëzit e tij. Na ka dhënë duar për të punuar, na ka dhënë mendje për të menduar. Lutuni që Zoti të transformoj mendjen tuaj. Lutuni që Zoti të transformoj mendjen tuaj. Sepse besoj që një krishter ka nevojë të ketë mendjen dhe të mendoj si pas mendjes së Krishtit. Kur dikush më kërkon numrin e telefonit, ose e gjen numrin tim telefonin nga dikush tjetër, më kontakton ose e kontaktoj, por kjo ka qenë në hapat e para, kur dolën telefonat për herë të parë dhe ishte shumë kënaqësi të rrihe në kontakt me njerëzit dhe të bisedohen në telefon. Me kalimin e kohës kjo gjë venitet edhe shumë njerëz nuk kanë kohë për ty ose ti për ata. Dhe kjo është një realitet i hidhur në kapitalizëm. Por numri i telefonit që Perëndia ka, unë po ja u them. Prefiksi është 00. Dikush do thotë çfarë do të thotë? Thyerja jote për ulja në gjunjë. Ulu në gjunjë, në dhomën, në dhomësën tënde, në natyrë ku mund të jesh, në vendin e punës, duke fjetur, duke punuar, duke udhëtuar, që Zoti të të drejtoj. Që nëse je në një udhëtim, Zoti të bekoj udhëtimin. Që nëse je në një situatë sëmundje, Zoti të arrij të japi të mundur të kuptosh ta kapërcesh këtë gjë. Nëse je në një situatë që je i lodhur, unë nuk do të them shko në fizioterapist apo në qendra që të qetësojnë. Shumë njerëz në ditët e sotme merren me yoga dhe mendojnë që me yoga shlohet trupi. Unë po ju them që yoga është një tërheqje frymore sataniste, që njerëzit kërkojnë të qetësojnë mendjen, syt, rinë të përqendruar. Unë po të them, ti boltërisht në dhomën tënde, boltërisht në vendi ku ti ndodhesh, në autobus, në rrugë, dhe zemra jote do të filloj të qetësohet. Ndoshta ti ndodhesh tamam si Pietri bashkë me dishepujt, në një varkë, dhe shikon që stuia që është në jetën tënde, në familjen tënde, është kaq e madhe sa dhe besimi s'po bën punë. Është koha, vlla, motër, që ti ta zgjosh Jezusin në barkën ku ai është. Jezusi nuk do që të jetë në ty një njeri që fle ose që largohet, por Jezusi do që ti t'i këthasësh, t'i këthasësh, t'i bërtasësh, t'aftosh, t'afalnerosh. Shumëherë njerëzit nuk e kuptojnë këtë gjë. Qelsi i çdo hapje dhe mbyllje dere është vetëm lutje. Do të lexoj tek ligji për të rirë, kapitulli 28, edhe janë vargjet nga 1 deri në 14. Ku thuhet bekimet e bindjes. Tani në rast se i bindesh me zell zerit të Zotit Perëndisë tënde, duke pasur kujdes të zbatosh të urdhrimet e tij që sot un po të urdhëroj, do të ndodh që Zoti Perëndia yt do të lartësoj mbi të gjithë kombet e dheu. E gjitha këto bekime do të bien mbi ty dhe do të zën në rast se dëgjon zerin e Perëndisë tënde. Do të jesh i bekuar në qytete dhe në fshatra. I bekuar do të jetë edhe fryti i barkut tënd, fryti i tokës dhe i baktisat. Pjellët e lopëve të tua dhe fryti i deleve të tua. Të bekuar do t'jen shportat dhe magja jote. Do t'jesh i bekuar kur rynë dhe i bekuar kur delë. Zoti do të veprojë në mënyrë që armiqtë e tu që ngrihen kundër teje, të munden para teje. Do të dalin kundër teje në për një rrugë, por do t'ikin për para teje në për 7 rrugë. Dhe Zoti do t'urdhoj bekimin të ndodhet mbi ty, në ambarët e tua dhe mbi të gjitha ato gjëra ku ti të vesh dorë. Dhe do të bekojë në vendin që Zoti Perëndia ju t'i jep. Zoti do të vendosë në mënyrë që të jesh për te popull i shenjtë, ashtu si është betuar, në qoftë se do të respektosh urdhimet e Zotit Perëndisë tënd dhe do të jetësh në rrugët e tij. Kështu tër popujt e dheu do të shohin që ti i thirrur në emrin e Zotit dhe do të kenë frikë prej teje. Zoti Perëndia yt do të mbush me të mira me frytin e barkut tënd, me frytin e baktisat, me frytin e tokës sate, në vendin që Zoti u betua t'u jap etërve të tu. Zoti do të hapë për ty qiellin, thesarin e ti të mirë për t'i dhënë tokës,
sa të shiu në kone dur dhe për të bekuar veprat e duarve të tua. Ti do t'ja përshua shumë kombeve, por nuk do të marrësh asnjë hua. Zoti do të bejtë ti t'jesh koka dhe jo bishti. Do t'jesh gjithnjë lartë dhe kur poshtë. Në rast se u bindesh urdhrimeve të Zotit Perëndis tënd që sot urdhëroi, ti respektosh dhe ti zbatosh në praktik. Kështu nuk do të shmangësh as djathas as majtas. Kështu nuk do të shmangësh as djathas as majtas nga asnjë prej fjalëve që sot ju urdhëroi, për të shkuar pas perëndive të tjera për të shërbyer aty. Dhe vargjet 15 e tutje janë mallkimi për mosbindje. Vllai i dashur, motre dashur, shok, mik, i ftuar, kushuri, ndoshta i ke dëgjuar këto gjëra shumë herë, ose ndoshta është hera e parë që dëgjon, unë të ftoj që ti të dëgjosh zërin e Zotit. Unë të ftoj që ti të bindesh Perëndisë. Unë të ftoj që ti ta përjetosh Zotin si mua dhe si shumë të krishterë. Unë të ftoj që ti të jesh një njeri që të kuptosh që jeta pa Zotin nuk ka vlerë. Nuk e lindur thjesht të jetosh. Shumë veta thonë, duhet të jemi mirë apo i ngopur në këtë botë. Vetë një qast, do të jetë ajo që do të bëjë ndryshimin. Hape zemrën tënde. Sepse do të jetë shumë vonë, dhe ashtu si thash nga kjo broshur, do të jetë shumë vonë nëse ti do të vdesësh. Njerëzit do të qajnë, do të mbajnë zi, por destinacioni jotë ku do të jetë. Ndërsa po të besosh me Zotin, unë po të them, do t'jetë një qast aji që ti do të largohesh nga kjo tokë dhe do t'jesh në prezencën e Zotit. Dua të ftoj vllai i dashur, motre dashur, të kapësh kohën, kape momentin, kape qastin, sepse jeta të fton në sfida, i ligu të sugjeron mëkate. Mëkati është kaq i mirë, kaq i ëmbël, sa ndryshe nuk do të ishte e mirë, Mëkati është kaq i mirë, kaq i ëmbël, sa njerëzit prandaj i shijojnë. Por unë po ju them, të gjithë ata që kanë shijuar mëkatin, më vonë kur kanë hapur derën e zemrës, kanë pranuar Jezusin si Zot, si shpëtimtar të jetës tyre, atëherë ata kanë parë që Zoti është për ta gjithçka dhe çdo gjë, në çdo gjë. Josueu ishte një njeri që mori përsi për të nëzirë të poplin e Zotit, mbas vdekjes e Mojsiu, sepse u ngjit në malë bashkë me Mojsiu, dhe kur Zotit rëmbeu Mojsiu, Mojsiu i la mantelin Jozefit edhe ai u duk qartë që mori shkopin edhe mantelin e ti, edhe më falë, mori mantelin e ti, jo shkopin, u duk qartë që ai do t'ishte udhëheqësi i dur i Izraelit për në tokën e premtuar. Dhe në qofë se do të lexojmë te Josueu, kapitulli 1, vargjet 8 deri në 9, ne mund ta lexojmë edhe nga fillimi, por unë dua të lexoj vargjet 8 dhe 9, ose më saktë po lexoj nga vargjet 6 deri në 9. Ji i fortë dhe trim, sepse ti do të bësh që ky popull të zotëroj vendin që u betova t'u jap etërve të tyre. Vetëm tregoi fort dhe shumë trim, duke u përpjekur të veprosh sipas të ligjit që Mojsiu, shërbëtori im të ka urdhëruar. Mos u shmang prej tij as djathas as majtas, që të kesh mbarësi kudo që të shkosh. Ky libër i ligjit mos u ndaft kur nga goja jote, por medito për të ditë e natë, duke kërkuar të veprosh sipas gjitha atyre që janë shkruar, sepse atëherë do të kesh sukses në veprimet e tua, atëherë do të përparosh. A nuk të urdhërova unë, një fort dhe trim, mos ki frikë dhe mos u thyej, sepse Zoti Perëndia jytë është me ty kudo që të shkosh. Nëse do që Zoti të jetë buzulla e jetës tënde, vendose atë në zemrën tënde. Më kujtohet që shumë njerëz sot edhe në ditët më përpara përdorin mikroskopin për të parë mikrobet. Edhe sot e kësaj dite kërkojnë të gjejnë variantet e gripit që quhet me emrin korona apo covid apo omikron edhe çfarë po del apo çfarë po nxjerrin. Përdoret që nga laboratoret e kimisë edhe deri tek të shkencëtarët që kanë gradë më të lartë. Kështu është mëkati. Ndoshta ti nuk e shikon, por ti e ndjen, ti e përjeton. Unë dua të them që hiqi ato luspa nga sytë e tu, ashtu që ishi ranë Saulit,
Dhe aje kuptojnë pas 3 ditve që kështë agjeruar, që ka ardhë koha të shikosh realitetin. I hiqe ato lente që dikusht i ka udhëzuar. Jo, unë nuk po të them të heqesh lentet që të mos shohësh nga sytë, por hiqe ato lentet e gabuara të jetës, që ti ke menduar se janë bazat mira për jetën tënde. Mos hic, mos ec, mos vepro si pas teorisë së njerëzve. Dua të lexoj më vonë edhe dy vargje, por dua të them, udhëtoja dikur, mbasi kisha udhëzuar familjen të më takonte në Shqipëri, udhëtoja me shkallë, me avion, nga Gjermania në Austri dhe nga Austria në Tiranë, dhe rastësisht ndodhesha në të njëjtin avion, edhe pse nuk ishte avion privat, me ish ose me njëndër presidentët e Republikës së Shqipërisë, me zotin Bujar Nishani. Edhe e kishte zënë vendet e para VIP, bashkë me truprojat e ti, me bodyguardët e ti. Edhe unë isha stoli i tret, i ullur me një plak, me një gjagja, ku filluam dhe po flisnim, edhe po benim biseda nga më të ndryshmet, ku pa tjetër unë futa dhe bisedën për Zotin, dhe ndodhi që isha duke lozur me bisedë, duke berë dhe bisedë, isha duke lozur me unazën time, dhe unaza ime bie pum, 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 edhe bie poshtë stolit të Bujar Nishanit. Nuk dua ta egzagjeroj, diku aty afër, edhe, tashiç më gjeti. Isha në një situatë që po të ngrihesha, edhe e pashnjësh që sa u bëra gati të ngrihesha kështu, u ngritën ja dy babuça, aty ja dy shpatullë gjera, sepse mund të mendoni apo dyshoni diçka gabim. Thash po të dalë këtej, janë këta të tjerët. Unë po kërkoja unazën, në fakt, se kjo është unaza e mashtesës time, e mashtesës tonë, edhe do më vinte shumë i natë që të më unte dhe sidomos ku në një avion. Sepse ishte edhe koha që ne do të uleshim, edhe jo vetëm s'lejohet që të ngrihesh në kohën e uljes kur avioni është duke ulur, por nuk mund të të afrohesha unë zvarë të kërkoja unazën poshtë një personaliteti. Atëherë, duke menduar holl edhe thell, i thash një fëmijë të lutem, të keqen xhaxhi, i thash, do t'i japi xhaxhi karamele, do t'i japi xhaxhi sa të duash. Ai ishte ngjitur tek stoli më lart meje, i thash, t'i jati ti, të lutem, ndihmom, thoj fëmijës tënde të ulet të marri një unaz, që është kjo unaza sot poshtë presidentit. Ai ul sepse është fëmijë, mori dhe asnjë apo askush nuk reagoi. Ndoshta, ti sot, je në një situatë që se ke kuptuar që udhëheqësi i jetës tënde duhet jetë Jezusi. Ndoshta ti se ke kuptuar dhe akoma je me atë idenë që është ai Jezusi i historisë, ndoshta është ai Jezusi që ta kanë përshkruar njerëzit si një profet, si një mësues, si një çuditëbërës, por akoma ti se ke kuptuar që je mbret mi mbretër, zot mi zot, president mi president, ai është gjithçka. Bibla thot në fjalën e tij, unë e di ku ti banon. Unë asnjërit nga ju nuk ja thash ku banoj. Edhe nëse do të thoja, ndoshta s'ka shumë rëndësi. Bibla në njef kaq shumë, kaq mirë, dhe sidomos Zoti, sa i njef edhe qimet e kokës sonë. Bibla thot, unë e di ku e ke vendi. Kështu që nuk ka asnjë gjë të fshehtë që do të jetë në jetën tënde, nuk ka asnjë gjë të fshehtë që do të jetë për ty nëse ti i afrohesh Zotit. Ai të është afruar shumë afër. Varet çfarë hapi do të marrësh edhe do të bësh ti. Dua të them vllai i dashur, motre dashur, nen, gjyshe, nuk e di kush je, ndoshta nuk e di kush e dëgjon këtë mesazh. Ka ardhur koha që ne të dëgjojmë zërin e Zotit, sidomos ne, populli i tij, tufa e tij. Ju lutem, shkoni në kishat lokale,
Bisedoni me njerëzit që keni në plejsit e kishave, me pastorët tuaj. Vazhdoni të shkoni në takimet e lutjeve. Mësoni dhe ushtroni në Perëndi duke studiuar Biblën. Dhe përdorini edhe materialet që të ushqejnë apo të ndihmojnë, librat e krishterë. Përdorin mënyrat që t'jeni transparente dhe të shohin të tjerë që ti nuk je me ai pari. Pali thot, ai Sauli që ne e filluam në fillim, thot, unë u kryqëzova bashkë me Krishtin. Në fakt, Krishti u kryqëzua vetëm dhe në kratë majtë e kratë djatë kishte dy keqberës. Por Pali e kuptoj kaq shumë, kaq mirë, kaq thellë, sa tha, unë u kryqëzova bashkë me Krishtin. Dhe nuk roj me unë. Por Krishti ron në mua. Tashti unë duhet të them këtë gjë. A ron Jezusi në jetën tënde? Sepse Pali vazhdon dhe thot, dhe ajo jetë që tani jetoj në mish, e jetoj në saj të birit Perëndis që më deshi dhe tha vetën për mua. Vla, motër, jeta, koha, qastet, minutat, sekondat, nuk thehen. Kape qastin, kape kohën. Zoti do që ti t'jesh një njeri që ta kuptosh ta mamë si të psalmi 139, që unë do t'a lezoj, sepse thasha e më para që më pëlqen shumë, kush ka libër, bibl, apo kush ka mundësi ta dëgjoj, apo kush ka mundësi edhe ta shikoj nga celulari ti, psalmi 139, është një psalm shumë i bukur, një psalm që mua më tregon çfarë është dhe çfarë bën Perëndia. Kur isha edhe më i ri, kisha qef dhe kam qef akoma të lexoj psalmin. Më vonë do ju them një histori pak sarkazmore, por edhe që është reale. Është në fillim të lexojmë psalmin 139 dhe thuhet: gjithë prania dhe gjithë dija e Perëndisë. Mjeshtri të korit, psalm i Davidit, ose këngë e Davidit. Unë nuk e di çfarë melodie, çfarë notash muzikore i vendose Davidi, por di që ai këndonte këtë gjë, edhe ky psalm ka 24 vargje dhe thuhet: ti më ke hetuar o Zot dhe më njeh. Ti e di kur ulem dhe kur ngrihem. Ti e kupton nga larg mendimin tim. Ti e shqyrton me kujdes ecjen time dhe pushimin tim. Dhe i njeh thell të gjitha rrugët e mia. Sepse dhe para se ti jetë fjala në gojën time, ti o Zot e di atë plotësisht. Ti më rrethon nga pas dhe përpara dhe vetë dorën tënde mbi mua. Njoja jote është shumë e mrekullueshme për mua, aq e lartë sa unë nuk mund të arrij. Ku do të mund të shkoja larg frymës sate? Ose ku mund të rrikja larg pranisë sate? Në rast se ngjitem në qiell të je atje, në rast se shtrishtatin tim në Sheol të je edhe aty. Në rast se marr krahët e agimit dhe shkoj të banoj në skajin e detit, edhe aty dora jote do të më udhëheq dhe dora jote djathtë do të më kap. Po të them, me siguri teri do të më fshej, madje edhe nata do të bëhet dritë rreth meje. Edhe vazhdon, edhe flet, por vargjet që mua më interesojnë më shumë ose më kanë prekur më shumë, ja u sugjeroj edhe ju, është: ti më ke hetuar o Zot dhe ti më njeh. Ti e di kur ulem, ti e di kur ngrihem. Ti e shqyrton ecjen time, ti njeh mendimet e mia, ti e di çfarë unë do të flas. Ti më rrethon nga para, nga prapa. Njoja jote, thot Davidi, është shumë e mrekullueshme për mua, aq sa unë nuk mund ta arrij. E di çfarë thoshin njerëzit që e kanë lexuar Biblën. Jo vetëm një herë, edhe nuk ka qenë thjesht lexues si një roman, sepse Bibla është një bibliotekë, si thash, ka 66 libra, ku flet për tema të ndryshme, po thot, ka pasur dhe ka shumë njerëz që kur e ka lexuar Biblën, më shumë nga një herë, shumë herë, kanë arritur dhe të thonë rezultate. Edhe rezultatet që ata kanë qenë është, një ndër ta është një njeri që quhet Spurgeoni. Ai e ka lexuar Biblën në 100 herë dhe ka thënë: herën e 100 më është dukur shumë më mirë se herën e parë.
që do të thotë Biblia është një minier, është një thesar që sa më shumë ti të kërkosh, më shumë ti do të njohësh atë, më shumë do të bësh si ai, më shumë do të shikosh gjëra të ndryshme. Do të jesh i dobishëm për familjen tënde, do të jesh i dobishëm për prindërit e tu, do të jesh i dobishëm për lagjen tënde, do të jesh i dobishëm për qytetin tënd, do të jesh i dobishëm për shtetin tënd. Pse i them këto dhe si i them këto? Sepse lutja është ajo që ndryshon mendjet tona, zemrat tona, të afërmit me tanë. Ne duhet të lutemi për njerëzit që kemi për rreth. Ne duhet të lutemi për familjarët, ne duhet të lutemi për të afërmit, për fisin. Ne duhet të lutemi për mësuesët. Ne duhet të lutemi për ushtarët, ne duhet të lutemi për policinë, ne duhet të lutemi për ata që sot nuk kanë një mundësi apo një vakt për të ngrënë. Ne duhet të lutemi për ata që sot janë në spital, për ata që lëngojnë. Ne duhet të lutemi për ata që sot janë në shërbimin ton 24 orë që na sjellin ujë apo drita apo na sjellin mbrojtje civile. Dikush mund të thojë, në Shqipëri nuk janë këto gjëra. E di që nuk janë 100%, por janë duke u plotësuar dhe mendoj se do t'i kenë edhe shqiptarët. Unë nuk dua të flas pro një politike apo pro një shteti, por dua të them mos mendo vllai i dashur, ne që jemi jashtë shtetit, ecim mbi para apo sa herë që kruajmë veshin del 10 euro apo 5 euro, por dua të them që jeta ka vështirësitë e saj dhe na prezanton dhe ne sfida të reja. Me Zotin, unë dhe gruaja po kuptojmë që sa të dobët jemi, me Zotin e po kuptojmë që jemi prindër të rinj, me Zotin e po kuptojmë si të mësojmë nga autoriteti i Tij prindërorë për të ushqyer apo të ndihmuar vajzat tona që të ecin me Perëndin. Me Zotin e po shikojmë si të jemi të dobishëm për njerëzit tanë. Me Zotin e po shikojmë si të duam njëri tjetrin më shumë. Si çdo çift edhe ne kemi pasur apo kemi sfidat tona, problemet tona, por po mundohemi që të thrasim Zotin. Edhe Zoti është duke u na përgjigjur. Vllai dashur, motre dashur, ashtu si thash në fillim, kape kohën, mos e lër kohën të ti. Unë edhe çersat e makinës time, kam një makinë të thjeshtë dhe s'jam këtu për të bërë reklam për makinën, por për të them që edhe në çersat e mi mbaj vargun, një varg biblik që e kam këtu në shenjën e peshkut, edhe Biblia thot nuk do të le dhe nuk do të braktis. Ky varg ndodhet tek Hebrej. Mund ta gjesh edhe në vend tjetër në Bibël, pa diskutim. Është një varg tjetër në italisht, edhe un kam një shtëpi kauçuku këtu dhe thot la benedizione del Signore sia su di voi. Bekimi i Zotit qoftë mbi ju. Dhe ndodhet te Psalmi 129 vargu 8. Ose kam një busull, që edhe kjo ka një mesazh biblik. Këto çersa unë nuk i mbaj për të kaluar kohën apo për të hapur dyert makinash apo dyert të shtëpisë, por i mbaj që të kuptoj që vetëm lutja është çersi, edhe këto gjëra më kujtojnë që Zoti është busulla ime, Zoti është në familjen time, edhe ashtu si është ai vargu sa për mua dhe shtëpinë time ne do të shërbejmë Zotit në mënyrat dhe format që ai na ka dhënë. Edhe jemi duke u rritur ndaj njohjes së Zotit, jemi duke shërbyer në një kishë lokale këtu. Kemi dëshirë dhe lutemi për Shqipërinë shumë, lutemi shumë herë për Jeruzalemin, edhe ftoj edhe njerëzit që nëse nuk e kanë bërë apo se din të vazhdojnë të luteni. Zot, bëj që ky popull, kjo të jetë lutja jonë, të hapi zemrën. Ishte shumë kënaqësi që u ndodha midis jush sot, edhe ishte shumë kënaqësi që ndava këtë mesazh. Nëse ka pasur ndonjë diçka të paqartë, ju kërkoj falje, mund të ketë qenë prej emocionit ose ndoshta sepse si thash nuk jam mësuar të predikoj në një kish online, jam mësuar të predikoj në kish ku shikoj njerëz. Ku shikoj njerëz të veshur ndryshe, ku shikoj njerëz të djersitur, të lodhur, të krehur, të pakrehur, me flokë të bardha, me flokë të kuqe. Jam njëri që mundohem të ndihmoj kishën time këtu në Gjermani.
edhe pastori po mi jep mundësinë të predikoj në një kishë tjetër, të ndaj më sakt mesazhe. Edhe kudo që un kam shkuar, po kudo që po shkoj, nuk haroj kohën ku kam kaluar vështirësitë, kohën ku kam qenë i varfër si nga ana fizike edhe nga ana frymore. Kujtoj kohët e mia edhe më të mira, kujtoj edhe kohët e mira që po kaloj. Biblia thot kudo që 2-3 veta e mbledhur në mesin tim unë jam mes tyre. Vla i dashur, motre dashur, në kishën e Beratit, kur unë kam qenë dikur, shumë veta e dinin edhe kur mbaroja takimin, apo kur mbaron të adhurimi, sepse mundoja të drejtoja korin apo grupin adhurimit, edhe pse nuk jam muzikant, nuk jam muzikant i mirë, por thjesht fusja kishën në lutje, fusja kishën në adhurim, shumë herë e mbyllja me letrën e 2 të Korintasve, vargu 13-13. Edhe kështu dua ta mbyll edhe me ju sot. Dua të them, vlla, motre dashur, lexojë e Biblën për ditë, sepse nuk është budallëk të ndjekësh Krishtin, budallëk është të jesh larg Krishtit. Budallëk është të desh gjëra që s'janë për të bërë. Atëherë un po lexoj tek 2 Korintasi 13-13. Kujtojeni këto vargje që ju kam thënë sot. Kujtoni vargjet që fillova në fillim, edhe lexova tek Veprat e Apostullëve 9:15, që thash për Palin, ai është vegla im, thot Zoti, që un kam zgjedhur. Sot je një vegël, ti je një mik i Perëndis, ti je bir i Perëndis, që ai ka zgjedhur që ty të përdori me jetën me dëshminë tënde. Kujto vargun 10:33, ku Korneli i thot Pietrit, tani ne këtu jemi të gjithë në pranitë Perëndis për të dëgjuar gjithçka që Perëndia të ka urdhëruar. Kujto çfarë do të thotë besimi te 11 tek letra e Hebrejve kapitulli 11 vargu 1, sepse besimi është siguria e gjërave që duken, tregimi i gjërave që nuk shihen. Kujto Mateu 11:28, që dhe nëse je i lodhur, i rënduar, i munduar, nuk je vetëm. Kujto që Zoti do të marrë timonin e jetës tënde dhe ai do që ti të mos e shpërdorosh kohën sot, por ta kapësh kohën, sepse ai të do si baba, edhe shumë herë një baba e mëson, e qorton, po dhe këshillon një birë. Kujto premtimin që Zoti i tha Josueut te kapitulli i parë vargu 8 dhe 9, a nuk të urdhrova i fortë të trim. Kujto te ligji për të rirë, bekimet e bindjes. Dhe kujto zbulesën 3, ku Zoti thot, unë e di ku ti e to, unë e di në qa gjendje ti e, unë e di në qa gjendje frymore ti e, unë e di qëfar vështirësie ti ke. Eshe vërtet, kjo që ti thua, i lirë, që thuet të vargu i fundit, i kapitullit të ujgjillit të Mateut, dhe Zoti thot, unë jam me ju, gjithë ditët deri në mbarim të botës. Është e vërtet. Ajo që dua ta mbyll sot është 2 Korintasë 13:13, kujtojeni edhe këtë varg. Hiri i Zotit Jezu Krisht, dashuria e Perëndis dhe bashkësia e Frymës së Shenjtë qofshin me ju të gjithë. Amen. Hiri i Zotit tonë Jezu Krisht, dashuria e Perëndis dhe bashkësia e Frymës së Shenjtë qofshin me ju të gjithë. Amen. Amen, vllai dashur, motre dashur, ju lë në paqen e Zotit, reatohuni, flini, nëse keni dëshirë apo nevojë lutuni, dhe mos haroni, fjala e Zotit është e gjallë dhe vepruese. Paqja një mbrëmje të bekuar, të qetë, edhe paqja e Zotit qoftë me ju, ashtu si u futa në këtë biset, kur po prisja disa, apo poria në heshtje, ashtu si u prezentova në fillim, dhe ashtu si Jezu u prezentua në basë ngjalljes, kështu prezentova dhe unë kur u futa, dhe kështu duhet prezentojmë dhe kur dalë, paqja e Zotit qoftë me ju të gjithë. Zoti u bekoft edhe natën e mirë. Respekte. Po e mbyllash.
komentet do të kem mundësi do t'i lexoj më vonë. Natën e mirë.